Emisioni Pressing sponsorizohet nga Vala dhe Shell. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit të shtatë, ju flas nga studio e emisionit Pressing. Ky emision shkon live edhe në Facebook, po ashtu edhe në gjirafa.com. Asnjëherë në historinë e të dy shteteve shqiptare, emrimi një ministri nuk ishte shkaktuar më shumë zhurmë se emrimi i Gent Cakajt nga Kosova në postin e ministrit për Evropë dhe punët e jashtme të qeverisë së Shqipërisë. Për të kishte vërejtje dyshime gjërësisht në Tiranë dhe Prishtinë. Emri ti lidhe me dialogun Kosovë-Serbi dhe projektin e ndarjes e Kosovës për cilin thuhet se ishte involvuar fuqishëm edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Gent Cakaj sonte është në Pressing për të biseduar gjërësisht për këtë temë. Bashkë me mua është dhe kolegu Berat Buzhala. Mirë Rama, zoti ministër, mirë se erdhët. Mirë Rama, mirë se u gjej, faleminderit shumë për ftesën në mundësinë e dhënë. Në fakt, kena pas shumë herët mirë pas këtu, po s'ke kysmet që dhujmë na këtu. Po, të falenderoj shumë që pranut dhe na jepën mundësi për me sqaru shumë çështje, shkak se, si që thash edhe në hyrje të emisionit, është hedhë shumë pluhur, është diskutu gjërësisht, si të mos për judhen, kur kryeministri Rama vendosi mjë emru në postin e ministrit për Europë dhe punët e jashtme. Besoj i ki ndjek, si të mos këto deklaratat e politikanëve dhe tjerve që kanë ardhë prej Prishtinës, po dhe gazetarëve. Absolutisht, është pjesë e punës time dhe unë shpresoj që do të kemi një debat hapur e përmbajtësore, të sqarojmë gjithçka që lidhet qoftë rreth figurës time personale, qoftë rreth punës time institucionale. Zoti ministër, jeni lansuar shumë më herët si figurë, ju keni njoft shumë për neve, kena pas edhe miqësi me juve pa tjetër, po kryesisht në opinion, njeni prej periudhës kur u emrut si këshilltar i zotit Rama. Po, cile ka qenë aktiviteti juj për para kësaj pozite, në Prishtinë, por jo vetëm? Aktiviteti im kryesor, para se të emrojmë këshilltar i Kryeministrit Republikës Shqipërisë, kryesisht ka qenë akademik, unë kam qenë i përkushtuar tërsisht në studime, kam diplomuar në fakultetin në filozofi dhe juridik, në Universitetin e Prishtinës, pastaj kam baruar masterat radhazi në Universitetin Katolik të Lujvenit 2 edhe një në Budapest në Universitetin Evropës Qendrore. Në të njëjtën kohë kam edhe dy specializime, një në problemet e metafizikës në modernitet dhe një tjetër në politika krahasuese, kështu që fokusi im qendror ka qenë edukimi, fakti se jam marrë me politikë dhe me filozofi, realisht është shfaqje e dy prirjeve të mia kryesore që më kanë shoqëruar gjatë gjithjetës, një përpjekja për të gërmuar misteret të universit dhe dy përpjekja për të zbërthyer trajtat e një rregullimi sa më të mirë shoqëror. Ma të komplikumi po janë misteret e universit, a misteret e... Konsideroj se janë të ndërlidhura, por se kjo do më thonë ishte me rëndësi që të qarohet që kryesisht kam pas aktivitet akademik më shumë se sa politik, e mandej nga fundi i vitit 2017 jam kyçur në kabinetin e kryeministrit të Republikës Shqipërisë, ku kam shërbyer si këshilltar, kam mbuluar dy fusha kryesore. Fusha e parë ka qenë integrimi evropian, ndërkaq fusha e dytë kanë qenë politikat rajonale. Kam avancuar në detyrë me qenë se pas një performance relativisht të shkurt, jam emëruar koordinator kombëtar për zonën rajonale ekonomike të Shqipërisë. Pastaj jam emëruar zëvendësministër, si zëvendësministër kam qenë edhe koordinator kombëtar për procesin e screening dhe në fund jam propozuar si ministër për Evropën dhe punët e jashtme dhe kam përfunduar si ministër në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme. A ke pasur aktivitet politik në Prishtinë? Kam pasur aktivitet politik, ashtu siç dihet, unë kam qenë pjesë e lëvizjes vetëvendosje nga mosha 15 vjeçare deri në moshën 17 vjeçare. Çfarë viti përkatësisht ministër? Unë kam lindur në vitin unë kam ditëlindja ime është 6 korrik 1990, aktiviteti i parë që ka marrë pjesë në lëvizjen vetëvendosje dhe me ta ka qenë 8-9 qershor viti 2006, që nënkuptoni kam pas 15 vjet, edhe pastaj kam vazhduar deri pas shpalljes së pavarësisë, ka qenë muaj prill, mars, prill ose fillim maj, kur unë jam larguar përfundimisht nga lëvizja vetëvendosje, por ky ka qenë një aktivitet politik para moshës 18 vjeçare, por kjo nuk do të thotë se unë distancohem prej atij aktiviteti politik, përkundrazi jam shumë krenar që kam qenë pjesë e lëvizjes vetëvendosje, kam punuar me gjithë shpirt, me atë që kam konsideruar që është në të mirën e përgjithshme dhe paralelisht me zhvillimin e vetdijes së natyrisht edhe me pjekurinë politike, pastaj rrugët tona janë ndarë, por kjo nuk do të thotë
se un jam penduar për atë që kam bërë vetë vendosje, ose që e nënvizoj faktin se kam qenë 9-18 vjetë për të relativizuar angazhimin të në lëvizjen vetë vendosje, nuk është se e kujtoj atë kohë me nostalgji, është thjesht pjesë e jetës time, nga e cila nuk distancohem, por në të njëjtën kohë e kam tej kaluar me qenë se tash i përkas një familje tjetër politike dhe botë kuptimet e mia janë relativisht të ndryshme. Ka qenë bukur e dhunshme vetë vendosje në atë kohë kur keni qenë ju, pra kujtohet protesta shkurtit 2007, po, në kam qenë pjesë e protestës shkurtës, absolutisht pjesë organizative saj. Edhe kanë vdekë në ku, pra, që shë vlerësa një sëtë për kësaj perspektive atë protest, e cila ishte në fakt një shprejhje revoltës e vetëvendosis, së shenë që zdo të vjenë pavarësia, pavarësia e rëdhe pas një vite. Tash, për mu është relativisht e fështirë të komentoj për protestën edhe e shkurtit për dy arsye. Para, sepse më parim është shumë letë të gjykohet retroaktivisht nga perspektiva e sotme. E dyta, për shkak të pozicionit tim institucional, unë nuk dua të keshkuptohem në vlerësimet të ndryshme për motivet asaj proteste ose pasojat e saj. Por, që ka mund të them fare hapur është që me lëvizjen vetëvendosje i kemi ndarë rrugët në atë kohë për tre arsye kryesore, cilat kanë qenë politike. E para ka qenë që unë kam pasur një interpretim krejtësisht tjetër për marrëveshjen e Rambujes. E dyta ka qenë që unë kam rezervuar një interpretim po ashtu alternativ për pakon e Atisarit. Aha. Dhe treta është që unë nuk e kam interpretuar pavarësinë e Kosovës ashtu si që ka interpretuar lëvizja vetëvendosje. Si pasoj, pasi më shfaqen mua dilemat e para politike, natyrisht që ra edhe entuziazmi i angazhimit në organizat, e si pasoj, pastaj u largova, por ajo është një pjesë e rëndësishme formimit tim politik. Unë kam qenë i mitur në atë kohë dhe natyrisht që pavarësisht ballafaqimeve që kom pas ose jo, nuk kam qenë asnjëherë pjesë ndonjë procesi gjyqësor. Po ai jeni arrestuar një herë? Përveç procesit dhe ajo unë kam qenë pjesë aksioneve të vendosjes dhe me detyrat që mu jam besuar, unë kam qëndruar në lartësinë e detyrës. A ki pas në një funksion mërana leviz, apo thjesht aktivist? Jo, sepse vetëvendosja atër nuk ka pas funksionet të përcaktuara, kam qenë thjesht aktivist, një numër të konsiderushëm të shokve, të asaj kohë, ja i kam enden vetëvendosje, nërgaz që një numër tjetër tashmë i përkasin Parti Social-Demokrate. Aha, ju ndo, dhe ta shokët u dojë në rejdoj në ne. Mirë po, kjo nuk do të thotë që mardhënja ime personali është ndikuar varsisht nga ripozicionimet politike. Vetëvendosja ishte subjekti parë që dole publikisht kundër emërimit juaj në pozitën e Ministrit të Punëve të Jashtme, cila më ngeni në ushtrus dhe tyre, pra nuk realizu dhe në fund ajo, dhe pse ju ushtroni dhe tyre të ministrit. Pra, pse mendon që vetëvendosja kështë e këtë qasje nda jush, duke di që ju ishit edhe pjesë e saj? Po, kjo është një qështje për cilën duhet flet vetëvendosja realisht, unë nuk mund të interpretoj motivet e tyre. Ata ju kanë identifiku si njeri që... Në faktë kemi edhe deklaratën, që do shtë është mirë me dëgju deklaratën edhe më këtë studio, edhe komentojmë pastaj çdo pjesë saj. Kronika. Republikës së Shqipërisë nuk i duhen ministrat Baton Haxhiut dhe Hashim Thaçit. Në planet e Baton Haxhiut, duket se Gent Cakaj ka shërbyer si pararoj e të ikurve. Në Prishtinë, dihet ajo që thot Baton Haxhiu, se ka angazhuar për vite të tëra Cakajn me pagë shumë të lartë që të bëj analizën e sondazheve të cilat i porosit Haxhiu. Prandaj, Baton Haxhiu sot e kërcënoi presidentin Meta me një reagim, sepse është i shqetësuar për fatin e investimit të tij shumë vjeçar. Në intervistën e dytë të Cakajt në Klan Kosova, sqarohen disa qëndrime shumë të rrezikshme. Aty ai mbron me të gjitha kapacitetet që ka idenë e Thaçit për coptimin e Kosovës. Ai shkon aq larg sa merret edhe me ndarjen e aseteve të Trepçës, por përdor edhe shprehje si veriu i Mitrovicës nëse mbet në Kosovë. Ai lë të nënkuptohet se nuk është kundër coptimit të veriut dhe instalimit të një forme të zajednicës në pjesët e tjera të vendit. Ne i vlerësojmë disa ide dhe politika progresive të qeverisë Rama, si kalimin nga taksa e shesht të ajo progresive, vendosjen e shpërblimit për fëmijet e sapolindur, e të tjera. Gjithashtu, e vlerësojmë edhe deklaratën e tij për pavarësinë e Kosovës në takimin e parë në Beograd me Vučićin, më datën 10 nëntor 2014. Emrimi Gent Cakajt ka qenë krejt i pavend.
Pra, Ministër, po hymë drejt në temë. Ka qenë një reagim shumë i ashpër i levizjes vetëvendosje, si që mundëm me pa dhe cilin e patët të dhjumë duke deklaraten. Pra, thojnë Ministri Baton Haxhiut, i Hashim Thaçit, kjo është titulli. Pra, bëhet fjalë për periudhën kur kontestoi pra emrimi juaj prej presidentit të Republikës. A mund ta kem sepse deklarata është pak më e zgjatë se ajo që u transmetua. Dhe konsideroj citatet e intervistave. Për hir të opinionit publik, jo për reagim ndaj lëvizjes vetëvendosje, meqense kam bërë edhe më herët, por konsideroj që është e nevojshme të sqaruan disa çështje, sidomos për shkak të spekulimeve të shumta që kanë qarkulluar lidhur me këtë çështje. E para, deklarata nënvizon që unë kam qenë formalisht pjesë e lëvizjes vetëvendosje para vitit 2011. Kjo është e sakt në kuptimin që është para vitit 2011, por unë jam larguar nga vetëvendosja më një herë pas pavarësisë. E dyta është që unë jam produkt investim shumë vjeçar i Baton Haxhiut dhe që jam paguar prej tij, gjë që është tërsisht e pavërtet edhe nuk qëndron. Keni marrë pag prej batonit? Jo, nuk kam marrë pag, unë kam punuar në sondazhe, por nuk është që jam paguar në baza mujore ose në paga shumë të larta. Teknikisht nuk është e pasakt, pra, nëse jeni pagu... Jo, po është e pasakt, sepse realisht unë kam punuar me institutin Gani Bobi dhe në gjithë jetën time unë kam realizuar vetëm një koment të sondazheve elektorale dhe ajo ka qenë në një moment jo elektoral. Por, këtë e kam bërë, kur kam qenë student, unë kam studuar në Belgjikë, edhe krahas bursës, unë natyrisht që kam bërë edhe punë tjera për të mundësuar shkollimin tim edhe për të siguruar jetën time në perëndim. Por kjo nuk mund të interpretohet në dritë konspirative, ajo që ka është e vërtet, është që unë me Zotin Haxhiu kam raport personal, e takoj regullisht, por... Qëndrimet e mija politike, janë qëndrimet e mija politike, dhe nuk do tëtë se mardhënja jynë personale, qoftë reflektohet në politikë, qoftë nuk do tëtë se unë jam në pozitën ku jam, si rjedhoj një investimit të Zotit Haxhiu. Kështu që kjo është më te për thashe the me spekulim, se sa që ka lidhje me të vërtetën. A dalojnë qëndrimet të uja... E dyta, këtu nënvizohet që mu Zotit Haxhiu më ka njohur në moshën 15 vjeqare, unë Zotin Haxhiu e ka njohur në moshën 15 vjeqare, pikresht për shkak të aktivitetit vetëvendosje, sepse një prej obligimeve që kam pas ka qenë edhe shpërndarja e gazetës në atë kohë dhe qarkullimi i informacioneve televizijës vetëvendosje në mediumet e ndryshme, dhe si rrjedhoi më ka rastisur. E botonim ne në gazetën. Më vonë, realisht, ju keni filluar ta botoni më vonë, edhe në këto rrethana mund ka rastis ta takoj Zotin Haxhiu, por mandej nuk është që kam pas komunikim të rregullt me Zotin Haxhiu, siç spekulon padrejtisht kjo deklaratë. Dhe për herë të parë po e them, ndoshta është tepër personale, por pse të mos sqarohen gjërat? Unë me Zotin Haxhiu kam rivendosur një kontakt pasi jam bërë student në Universitetin e Prishtinës, për shkak se profesori jemi filozofisë, dy profesorat jemi të filozofisë, prej cilve unë kam përfituar gjatë shkollimit tim në Universitetin e Prishtinës, Astrid Salihu e Blerim Latifi, kam pasur një shoqëni, jo vetëm me Batonin, po edhe me një rreth tjerëve të gazetarëve të Prishtinës. Bëjse me gjithë gazetarët. Edhe si pasoj, unë kam rikthyer një kontakt të cilin... e kam pasur më heret, por kjo nuk do të thotë sa i ka qëndruar në gjithë kohën, e ashtë më pak është i pasakt, se unë pas kam qenë pararoj e ndryshimeve. Mirë, për qëndrimet e Zotit Haxhiu, gjend për i vërtetës, po. Vetëm një sekundë se pishkojmë deklaratës pik për pik. Është interesant, pak. Elementi tjetër është që unë kontestohem se kam bështetur demarkacionin me malin e zi, për një deklarat ku unë kam thënë, mes tjerash, me aqë sa kam kuptu logikën e komisionit para prak, gjithçka ka qenë konsistente me formulën ligjore dhe obligime ndërkombëtare. Kjo besoj është një deklaratë tepër modeste, sepse në të kuptuarit tim të kufizuar, kam vlerësuar ashtu. Tash mund të arsyetoj holësisht pse kam menduar kështu, por besoj që kjo nuk është çështja, por konsideroj që këtu ka diçka me rëndësi. Sot lëvizja vetëvendosje negocion koalicionin pikrisht me partinë që kam mbështetur këtë ide, që janë realisht kanë qenë pjesë qeverisë, pjesa qëndrore e menaxhimit të këtij procesi, dhe midis pranimit të autorëve real të këtij procesi, edhe një djali të ri në moshë që deklaron se me atë sa kuptoi unë
gjithçka është në rregull, natyrisht që diferenca është e qartë dhe kjo është edhe një signal tjetër që deklarata si to nuk janë pengesë për bashkëpunimin e ardhshëm që na pret në çështje ndryshme të cilave do t'ju kthehem për pak. Ndërkohë sa i përket deklaratës së fundit që un jam mbështetës i ndarjes së Kosovës, kjo është tërësisht e pavërtetë dhe deklarata e lëvizjes vetvendosje është e pasaktë me përmban formulime jashtë kontekstit, sepse siç do të kemi besoj mundësi të flasim edhe jashtë edhe në pjesën vijuese të emisionit. Un asnjë herë nuk e kam mbështetur ndarjen e Kosovës, madje edhe në intervistën ku që citon lëvizja vetëvendosje, un kam tre deklarime kundër ndryshimit të kufijve, e po ashtu nëse gjërat vlerësohen në kontekst që nga deklarimi im i parë publik, dalja ime e parë në media realisht, si këshilltar i Kryeministrit të Republikës së Kipris, saktësisht me datën 21 shkurt 2018, un kam shfaqur një numër të gjatë të argumenteve kundër shkëmbimit të territoreve dhe kjo ka vazhduar edhe në emisione tjera pas, do të thonë që kam zhvilluar me zotin Haxhiu, por është edhe diçka me rëndësi të nënvizohet. Unë te zoti Haxhiu nuk kam më shumë se 12-13 emisione paraqitje televizive dhe gjithë aktivistët e vetëvendosjes shumica prej tyre që kanë qenë në nivele të larta, vetëm një moment. Kanë qenë më të pranishëm se unë atë televizion dhe unë... Ata kanë qenë të pranishëm për shkak se kanë pas funksioni, po, e parti politike. Edhe unë kanë pas funksioni për shkak se unë kom dalë... Promovim kuptimin që vetëm një moment, ju por, e njëta nuk njëmojt në i funksion jo, unë kom bajtë për shkak se unë kam dalë në emisionet të Zotit Haxhiu, vetëm pas i kam qenë kryeminist këshilltari kryeministrit të Republikës së Shqipërisë. Asnjëherë përpara. Pra, unë nuk jam paraqitur, nuk jam shfaqur, mes tjerave ka dhe shumë prononcime ku flas sikur këshilltar, përmbajtja e deklaratave të mia përcaktohet prej pyetjeve të gazetarit. Por thelbi është se un nuk jam promovuar sikur një figurë anonime, por realisht në cilësinë institucionale të këshilltarit të Republikës të Kryeministrit të Republikës së Shqipërisë. Konteksti i prezantimit që i epizodit Haxhiu, për cilin e kemi edhe kolegë dhe nuk dëna me, si më thonë, me posë kushtuar armicije me zotin Haxhiu. Po mënyra se ai ju ka prezantuar edhe edhe në hymje të emisionit, ka thonë që ta shëtutje diskursi publik të Kosovë, të gjëmë, është, jo, edhe na, si më thonë, si, edhe si gazetarë, si subjekti politike, kemi thonë, okej, Mirë, por kjo kjo agenti ta qyrë çfarë do na. Por tash kjo nuk do të thot, kjo un nuk jam përgjegjës për komentet e njerëzve tjerë. Do të thon për vlerësimet e tyre, ju mund të organizoni një intervistë me ta, por konsideroj në dritën e këtij reagimi të vetëvendosjes, un këtu kam gjitha emisionet e mia, minutat e zbardhura me data të sakta të gjitha emisioneve, ku un jam prononcuar për çështjen e kufijve dhe nuk mund të mirret një fjali kur un kam thënë nëse do të mbetet në Kosovë duke diskutuar një hipotezë që kam pas një qendrim zyrtar për këtë çështje sepse është e vërtetë. Po, për shkak se në këtë pjesë do të flasim gjithsesi. Patjetër. Bëhet fjalë për një deklaratë tuaj në një prej këtyre emisioneve, po kanë qenë ndoshta 19 seri të 19 emisione, faktikisht me temat ndryshme që është diskutu, ndër tjera është diskutu edhe çështja e ndarjes, shkëmbimit territorëve, apo çështje tjera që lidhen me dialogun edhe me kontestin Kosovë-Serbi. Ta shojmë fillimisht deklaratën e cila është komentu gjërësisht deklaratën tuj, do të thotë në emisionin e Zotit Haxhiu në Klan Kosova, e pastaj vim edhe e komentojmë jo vetëm deklaratën, po gjërësisht temën e ndarjes Kosovës për cilën ju kanë përfshi shpesh. Edhe kryeministin Rama kryesisht, po edhe juve. Po. Në ndjekim deklaratën. Semantikisht, kjo nuk është thjesht vetëm një operacion lingvistik për ta relativizuar çështjen e këmbimit territorial, po situata ka evoluar tutje. Evoluimi i parë është sepse po konceptohet në suaza të korrigjimeve të përgjithshme territoriale që janë duke ndodhur në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria ka çështjen e hapur të detit me Greqinë, Kosova çështjen e hapur të kufirit tashmë Serbinë dhe kjo është konceptuar që tjetë komplementare me politikat e bashkimit evropian. Ndonë se natyra e kontesteve është ndryshme, sepse Serbia, sepse janë tri lloje të kontesteve bilaterale në rajon. Pra, është një deklarat
cilën kisha pas qef shumë, zotit Cakaj, me diskutu dhe me sharu. Kosova e ka të hapur çështjen e kufijit me Serbinë. Jo, është pak më ndërlikuar, për shkak se fjalia fillon, dhe kjo që transmituat ju, si pas minutave të gjithë intervistës që unë posedoj këtu, është minuta prej 52 dhe sekunda 25 deri te 55-14, ku unë e jap një deklarat të kësaj natyre, por është i rëndësishëm konteksti. Po ju mboni përgjithësi për gjithë deklaratën. Absolutisht, por edhe për këtë pjesë. Dhe unë mboj... Shqipët e kufive në rajon, du të përjashtohen kategorikisht dhe të menaxhohen kujdesshëm, sepse janë në shpërputhje me frymën e kooperimit në balkonin për endimu... Kjo është një pjesë... Se undal interneti, pra, do të thotë, qëndrimin kur kam bajtur qëndrim, unë e kam përjashtuar... Me agendën evropiane... Kërkojnë dje, sepse nuk ka, po e presim, por besoj është e qartë ashtë që unë e thëmë në mënyrë eksplicite e përjashtoj këtë opcion. Por çka kam thënë realisht në këtë intervist? Nëse analizoni për para, unë e prezentoj qëndrimin zyrtar të Republikës e Shqipërisë për këtë çështje. Dhe për këtë i kthehemi më vonë, por thëmë, nëse duhet të diskutojmë në mënyrë më analitike, atëherë janë disa faktorë që të kemi në konsiderat. Kur gazetari më pyetë, çdo të thotë ky ndryshim paradigmatik prej shkëmbimit të territoreve në korrigjim të kufive, unë them si vijon. Korrigjimi i kufive, semantikisht, nuk është vetëm një operacion lingvistik për të relativizuar çështjen e këmbimit territorial, por situata ka evoluar më tej. Evoluimi i parë është sepse po konceptohet në suaza të korrigjimeve të përgjithshme territoriale që po ndodhin në Ballkanin Perëndimor. Sikur ta kisha formuluar me përvojën e tanishme mediatike, me siguri do të kisha përdorë fjalë më të thjeshta, por kjo ka pakënaqësi. Çka jam unë duke bërë në këtë deklarat, unë po konstatoj faktu, nuk po marr anë. Po thëmë që nuk është vetëm një relativizim gjusor, që po e përdorin një shprehje më të butë që tinglon më e pranushme për publikun, pra jo shkëmbimi territorëve për korrigjim i kufive, por situata ka evoluar më tej, sepse po e konceptojmë, po konceptohet, pra unë nuk kam thënë se është kështu. Unë jam të observu një fakt, jo duke konstatuar saktësinë e tij. Në kuadër të korrigjimeve të përgjithshme territoriale që po ndodhin në Ballkanin Perëndimor. Dhe çka po flasim këtu? E kam përmendur Greqinë, e kam përmendur Shqipërinë, edhe Shqipërinë, Kosovë, Malizi, dhe kom thonë që përpjekja është të interpretohet në këtë frymë. Dhe nëse e interpretoni, nëse e lëshoni deklaratën edhe matutje, dhe ju lirisht vazhdoni, unë thëmë se që duke pasur parasysh fokusin e BE-s në mbyllje të kontesteve bilaterale, korrigjimi i kufive është konceptuar si terminologji e cila mund të interpretohet në përputhje me trendin e definimit rigoroz të vijave kufitare. Do të thotë, mirë, po ju keni deklaruar që çështja e hapur e kufirit me Serbinë. Prit, të lutem. Kosova ka të hapur çështjen e kufirit me Serbinë. Pikërisht tash. Që nuk është vërtet. Vetëm një moment. Kosova është Serbia kontestant shtetësinë e Kosovës, por çështja e hapur nuk ka. Vetëm një sekond, sepse unë, siç e ndëgjove në deklaratë, mund ta lëshoj prapë dhe unë në të njëjtën intervistë unë kam edhe një numër tjetër të kritikave, prononcime tjera ku unë e godas këtë ide. Dhe mund të ndoj edhe me juve, edhe me publikun, por interneti në studio nuk është shumë i mirë, dhe unë mund... Shpërcoj rastin poshtu për të bërë kritik... Ta kena ndalë me sëllimë të sabotur. Është e mundshme, se nuk është e presë dhe këto pjekshpresit. Me lidhë me Wi-Fi. Me lidhë me Wi-Fi në këtu. Okej. Kufive në një komponent veçanë, tash, deri sa downloadohet, sepse do t'ju shkojmë një nga një të gjithave. Do të thotë, kur ka qenë puna për të marrë pozicion në raport me idenë, unë kam qenë i qartë, por kur kam interpretuar se çka do të thotë ky ndryshim në përdorimin gjusor, ose çka do të thotë ky ndryshim i fjalëve në shpjegimin e këtij problemi, kam thënë, shkëmbimi i territoreve nuk është, do të thonë, është vetëm relativizim gjusor, por synimi është që të interpretohet edhe sikur përpjekje për përpjekje në zgjidhjen e kontesteve bilaterale në Ballkanin Perëndimor. Kjo është përpjekja. Unë kam observuar një fakt, por nuk do të thotë se ky është qëndrimi im. Po konteksti qëndrimi im, tash, konteksti është tash ideja në kohën e kur ju i emëru paraardhësi juaj, shefi juaj kryeministri. Të lutem vetëm edhe një gjë. Dhe mes tjerave, nëse lëshoni deklaratën në vazhdim, po flasim deri në minutën e
55-14 të emisionit, atëhere, unë në fund them, dhe ka edhe një risi, edhe një arsye pse po përdoret kjo gjuhë, sepse është e supozuar të minimizoj rolin eventual të precedentit në rajon, për shkak se do tjetë diçka cila do të bazohet në demarkimin e supozuar midis dy shteteve, edhe të, dhe më thonë, ideja është që të konceptohet thjesht në plan dy palesh, dhe mos shërbej për hapje të çështjeve më tej në Ballkanin Perëndimor. Por kjo deklaratë, më thon përpjekja që mua të më vendosësh në pozicion, se i kam mbrojtur ndryshimet e kufive me këtë deklaratë, është përpjekje për të ngritur një furtunë në gotë çajit, sepse unë i kam qëndrimet e qarta në tre momente, jam kritik me këtë deklaratë. Po ekipi ku ju jeni gjen, nuk ka qenë i qartë. Po ju jeni po pjesë në ekip. Të sqarojmë misionin për shkak se filloj me deklaratën dhe me deklaratën janë tre momente. Saktësisht dhe për nëse ka dilema, nëse po e them të vërtetën, të lutem përcjelleni me video dhe un po them minuta, ora 1, minuta 4, sekonda 38. Un them, në rast se është precedent, duhet të përjashtohet, në rast se është precedan, është në kundërshtim me të gjitha të arritura të Ballkanit Perëndimor dhe është totalisht i pakonvenueshëm për shqiptarët. 1. 2. Ora 1, minuta 8, sekonda 0.3. Fillon deklarata ime. Ndryshimet e kufive në rajon duhet të përjashtohen kategorikisht dhe të menaxhohen kujdesshëm, sepse janë në shpërputhje me frymën e kooperimit në Ballkanin Perëndimor me agjendën evropiane dhe vizionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ora 1, minuta 11, sekonda 12, vazhdoj. Shfrytëzoj rastin për të bërë kritik me idenë e korrigjimit të kufive, edhe në një komponent tjetër të veçantë, për shkak se duhet kemi parasysh se ka shtete, dhe këtu kam përmendur Rumaninë, atëherë sot nuk do ta kisha bërë, sepse jam në një kapacitet tjetër institucional, që për shkak të dinamikave të brendshme, nuk pranojnë marrëveshje të tilla brenda Bashkimit Evropian dhe kjo nuk mund të shitet si rrjedhoj, sikur një marrëveshje që mund të konceptohet brenda agjendës për të zgjidhur çështjet bilaterale në shërbim të integrimit evropian. Dhe pse e kam diskutuar pikërisht këtë? Sepse në shkurt të vitit 2018, Komisioni Evropian ka publikuar strategjinë e zgjerimit në Ballkanin Perëndimor dhe një prej elementeve kryesore ka qenë domosdoshmëria e zgjidhjes së kontesteve bilaterale për shkak se formula strategjike aktualisht e Bashkimit Evropian është se nuk janë të interesuar të importojnë probleme, por të eksportojnë stabilitet. Dhe unë kam thënë që kjo gjuhë është një përpjekje për ta interpretuar ndryshimin e kufive në përputhje me frymën në fjalë. Por kjo nuk do të thotë se ka pasur çndrim për këtë çështje. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës të korrigjimi kufive. A jemi të qartë sa i përket deklaratës, të shkojmë deri në fund? Po, patjetër. Jo, s'ka dyshim këtu. Te deklarata në rregull jena, edhe pse ajo çështja është kontestuese, pra problemi i hapur i kufive me Serbinë. Pra, ka të hapur çështën pra, e fjali, vetëm një sekond. Vetëm një sekond. Ajo fjali, që u thonë, unë nuk kam thënë asë që duhet ndryshohen kufit, asë kur gjo tjetër. Nuk është qështë e mbyllën e. Është që është mbyllë kufini me Serbinë, pra na kena problem me veriun integrimin. Ajo duhet ndodhë, dhe me thonë, edhe integrimi veriut dhe gjithë shka tjetër është që është e institucioneve të Republikës e Kosovës. Unë kam të. Është që është e hapër e kufirit. Po nuk është që është e hapër e kufirit, vetëm një moment, të lutem. Nëse i analizoni deklaratat e mija në kontekst, edhe nuk keni synim të kapën i tash një formulim spontan, ku unë them, se kjo qështje, sepse vetëm një moment, Presidenti Republikës nuk ju dekretoj si ministër pikërisht për shkak se interviste, por pikërisht sepse ka, mirë, po arsyeja reale nuk ka qenë intervista, për shkak se nëse ka qenë intervista, atëherë kemi problem me një të kuptuar bazik të deklaratës time, kesh kuptim bazik të deklaratës time. Problemi është kështu, që interpretimi ka qenë që është kufiri i hapur, se prandaj është folur për korrigjimin. Por unë nuk kam thënë se na nuk kemi kufi me Serbinë. Në momentin kur te ke një pozicion të një autoritetit caktuar shtetëror, që thotë tu ka nevojë për korrigjim, sepse asgjë nuk është definitive, kjo është çështje e hapur, por unë nuk jam tu fol në veten e parë duke shprehur një qëndrim timin politik. Unë jam duke bërë një observim të rrethonave në deklaratën në fjalë, kur e spjegoj qëndrimin tim, deklarata ime unë nuk e di si mund tjetë më e qartë se kaqë, nëse në dëgjohet. Ndryshimet e kufive në rajon
duhet përjashtohen kategorikisht dhe të menaxhohen kujdesshëm, sepse janë në shpërputhje me frymën e kooperimit në ballkonin perëndimor, me agjendën evropiane dhe me vizionin e shtetit. Pikërisht. Tash vetëm edhe një sekond. Vetëm të lutem, interpretoje, por me interpretu gjëra duhet vendosen kontekst dhe duhet të thonë, duhet përjashtohen korrigjimi kufive për shkak që janë në shpërputhje me zhvillimet në Ballkan. Tash, nëse e ki presidentin Foqi edhe presidentin Vučić, që thonë nuk janë shpërputhje këtu, pra këtë po duhet të thonë, ashtu që shpejt interpretojnë në kontekstin, pe interpretojnë edhe në kontekstin. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, çet rast, edhe zyra e Mogherinit, edhe komisioneri Han, kur nuk janë deklaruar kundër korrigjimit të kufive. Përkundrazi, ata kanë thonë, edhe Foqi dhe Vučić, pra nëse arrimni marrveshjena, pra këtu krijuani frymgend e cila shkon te la drejtim. Pra, kinse ne jamën te zhvillimeve pozitive në Ballkan. Pra, ke pas Shtetet Bashkuara të Amerikës një pjesë e Këshillit për Siguri Kombëtare. E ke pas zyrën e Mogherinit. E ke pas Thaçin dhe Vučićin. Ata këç ka kanë pritur është më u thon na ina morr vesh. Pra, tash në bazë të saj pikës 1 dhe pikës 2 tonës. Nëse palët merren vesh, nëse Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës e përkrojnë këtë ide, pra ti nuk po thu që korrigjimi i kufive është i dëmshëm për shqiptarët. Vetëm një sekondë. Ti thua që është i dëmshëm për Kosovën. Ti thua që është shprehje, jo, është një shprehje. Ti thua që për shkak që ty nuk bën. Është një shprehje që thotë ma gjej një fjali të dikujt e unë ju ajap 1100 arsye për ta likuiduar atë. O tash ju pe kapni një fjali dhe po doni më mësuj mu dhe unë në kontekste tjera, të lutem. Në kontekste tjera, çka kam thonë? 21 shkurt viti 2018 në opinion të Blendi Fevziu. Unë e kam në, është ora 1, minuta 2, sekonda 16, ora 1, minuta 2, sekonda 23, kur unë pyetem drejt për drejt për ndamjen ose ndryshimin e kufive dhe thomë nuk është opcion absolutisht jo. Për më shumë, në ora 1, minuta 26, sekonda 54, deri në ora 1, minuta 28, sekonda 45, une e spjegoj teorinë e ndryshimit të kufive në kontekst të projekteve sërbe. Skenari i parë ka qenë i Miloševićit, të cilin e sfjegon edhe Atisari në librin e vetë, edhe këtu e kam elaboruar një pjesë të librit, ka qenë pjesë e skenareve të Gjingjiqit, ta di që ka pasur qëndrimet të ngjajshme, do të thotë është koha kur kam qenë këshiltar i Kryeministrit të Republikës së Shqipërisë. Kjo është e para. Shkojmë vetëm një moment. Është intervista të Baton Haxhiu 5 maj 2018. Ora 1, minuta 23, sekonda 01, ora 1, minuta 24, sekonda 10. Dhe them, kur pytem se si do duket marrveshja, them, marrveshja finale do tjetë respektuese në raport me tërsin teritoriale të Kosovës, në aspektin e jashtëm, që do të them se kufit e jashtëm të Kosovës nuk do të preken, si pas para shikimit tim, edhe në anën tjetër duhet me pas, do me thonë, një situatë të unifikuar nga brenda, në kuptimin mu evitu skenari i Bosnës, sepse kam folur, do me thonë, për... sepse ka pasur një teori, do me thonë, që edhe nëse shmangë ndryshimi kufive nga jashtë, duhet të rezistojmë krimit të kufive nga brenda. Dhe kjo është te batoni. Intervista tjetër, të lutem, sepse në një moment unë jam akuzuar edhe se kam thënë se pranoj një marrëveshje pa njohje, gjë që e kam një numër të konsiderueshëm të intervistave ku e refuzoj këtë mënyrë eksplicite, po s'po citoj të gjitha rend, dhe edhe te batoni, duhet ta keni parasysh se para se me ardhë ajo pikë, unë e thëmë se për këtë problem është jashtëzakonisht vështirë të folet, për shkak se nuk kemi informacion, por çka është me rëndësi, ku e kritikoj, sepse ti pe ka vetëm një copë deklaratës. Po i referohem saktësisht minuta 50, sekonda 31, deri te minuta 52, sekonda 25, kur unë e them se mas pari, te korrigjimi kufive, thëm prap, nuk po flasë në vetën e parë, ideja më nuk është të japet veriu i Kosovës në tërsi dhe të mirët lugina Kosovës në tërsi, sepse po folet për copat të caktuara teritoriale, por nuk po marrë qëndrima duhet, as duhet, kam komentuar, si, si observus kritik i asoj që apo ndodhë, pa u marrë me sakcinë e këtyre deklaratave. Për çka kam thënë? Ky është një problem për tre arsye kryesore, kam thënë, korrigjimi i kufive. E para, sepse ky proces në vetë vete nuk garanton kurfar stabilizimi të relacioneve etnike, po për kundrazit do të shkakton të pezmatim. Faktorin ndërkombëtar, ka eksperiencë të mjaftueshme, kam thënë,
me Belfastin dhe Jeruzalemin për të kuptuar se një ndarje fizike nuk përkthehet edhe në përmirësim të marrëdhënieve ndëretnike. 2. Kam thënë se ka rezerva për shkak të implikimeve të mundshme në rajon, veçanërisht sepse mund të ndikojë negativisht gjithë fizionomin gjeografike të Ballkanit Perëndimor nga Maqedonia deri në Bosnë. Thonë, po komentojmë deklaratën, nuk është që po marrë qëndrim. Dhe arsyeja e tretë, kam thënë është problem, sepse këtu është vështirë të pozicionohemi strategjikisht, sepse ka duket se mund të ketë një mungesë të konsenzusit me disa aktorëve të tjerë dhe si rrjedhoi edhe pozicionimi strategjik i Kosovës është i vështirë. Ndërkaq, edhe në momente të tjera, unë për shembull e kritikoj idenë dhe në fund, që është pjesa më e rëndësishme konsideroj, sa i përket respektimit të integritetit të institucioneve të Kosovës, është kur unë them se kjo është një çështje, saktësisht po flasim për ora 1 minuta 12 sekonda 23 deri te ora 1 minuta 12 deri te 59, ku them se ajo që mbetet e domosdoshme është së pari që procesi të mos personalizohet, së dyti të racionalizohet dhe së tretit kemi një konsenzus të brendshëm në këtë moment delikat historik. Pra, unë nuk kam japur as përgjigje të gatshme, as nuk kam bajtur qëndrime të prera, kam pasur një reflektim që nëse i merrni gjithë deklaratat e mia deri te emisioni i fundit me Sonila Meçon e te në Rubikon te Adriatic Kelmendi, që është intervista ime e fundit realisht në Kosovë, sepse pastaj kam pasur intervista tjera në Shqipëri, unë kam pasur një qëndrim të qartë sa i përket kësaj ideje. Tash, nëse në një intervistë unë kam elaboruar problemin nga një këndvështrim i caktuar, e pastaj në intervistën tjetër e kam plotësuar argumentin me elemente shtesë, nuk mund të kapen këto elemente për të ndërtuar një konspiracion kundër meje. Problemi është dhe jam i gatshëm nëse gjitha deklaratat e mia, unë këtu i kam të zbardhura dhe mund të diskutojmë një nga një për të sqaruar se cilat. Jo, po duhet dhe të lutem, është edhe një diçka tjetër. Jo, vetëm diskutojmë pak më shumë për shkak se këtu na ikën shumë gjëra duke 10 prill 2018. Jo, por pikërisht konteksti, por të lutem, është konspiracion të madh kundër jush. Bëhet fjalë për emnimin tuaj, por apo flasim për deklaratat e mia, 10 prill 2018. Jo vetëm për deklaratat. 10 prill, tash dalim edhe çështje tjetër. Flasim edhe për ekipin gjen ku jeni ju. Vetëm një sekond. Ju jeni ju nuk keni qeveria e Shqipërisë. Ju jeni pjesë e qeverisë Shqipërisë. Ju jeni pjesë e ekipit të Romës. 10 i cili është de jure ministri i punëve të jashtme. 10 prill 2018 në Klan Kosova në është prej minutës 23 9 sekonda deri te 23 21 sekonda kur unë them që nuk po flas fare për skenarin e ndryshimit të kufive sepse nuk është një opcion real, është ai ndarja së Kosovës ose këmbimit territorial, okay? Dhe kjo do të prodhonte më shumë probleme se sa do të ofronte zgjidhje, që do të thotë po e shmangim këtë çështje krejtësisht. Do të thotë që as nuk flas për këtë punë. Tash, nëse kjo është baza e gjitha qëndrimeve të mia politike nga shkurti i vitit 2018 deri te momenti që jam këtu. Më thuani ku ekziston baza deklarative? Po tash nëse që un ndonjëherë pas kam mbështetur këtë ide. Edhe nëse më lejohet, bash tash po dal. Vetëm na spogena hapësirë, tash te. Okej. Pra, presidenti thotë që si promotori i kësaj ideje në kontinuitet. Në gjitha intervistat publike që i ka thonë, në asnjë vend ai nuk thotë që na duhet me korrigju. Ai madje te Adriatic Elmendi i thotë po gënjen fake news. Mm-hmm. Pra, në kontinuitet ai thotë vetëm me marr luginën e Përsheve s'kena më dhon kurrë gjë. Në anën tjetër, ai dhe Vučić kanë folur vazhdimisht për një zgjidhje të dhëmshme. Kanë folur për një madje edhe Mogherini dhe Han thonë që nëse palët mirën vesh. Pra, edhe Roma. Pra, nëse palët mirën vesh. Pra kjo është tepër me rëndësi. E palët po mirëshin vesh. Pra nëse palët mirën vesh, kjo është e pranueshme për ne. Pra u kriju një moment e Ditmir Bushati si ministri i punëve të jashtme në atë kohë vazhdimisht deklarohej
që është i papranueshëm korrigjimi i kufive, është i papranueshëm ndarja e Kosovës. Në anën tjetër Romën e kemi pas, si avokat thotë, në çdo paraqitje publike, të blendi Fevziu thoshte, kush jeni ju thoshin, thoshte që ta thquani thoshin tradhtar, i cili ai burri kur e mori pushkën dhe dolin mal ju tjerë ishin, nuk ishin mas natyr, ku me dit kuç aty ishim edhe natyr. Pra e glorifikoi pozitën e thoshit, shkojnë pe i tha kush e thoshit tradhtar është gomar. Pra e krijojnë moment. Në atë moment gentin i zgjidhi ministri i punëve të jashtme nga Roma, është spostu Ditmir Bushati. Pra është konteksti i gjitha zhvillimeve që janë bërë. Se Roma, edhe Roma na se kanë ndëgjuar asnjëherë tyton korrigjim të kufive, po kanë ndëgjuar ty e mbështet thoshin në idenë e tij. E kemi ndëgjuar Vučićin ty fol për korrigjim të kufive. E kemi ndëgjuar Hanin ty fol për korrigjim të kufive. E kemi ndëgjuar Gjerman ty fol kundër korrigjimit të kufive. Pra kjo ka qenë një lojë shumë e madhe, ku Gjermania trishtohej nga ideja, ku toksa është të shëndruar bllokad, e kemi ndëgjuar për më tepër kryeministin e Kosovës Ramush Haradinajin me akses direkt në informata, ty thonë që Roma dhe thoshi po angazhohen për ndamjen edhe për korrigjimin e kufive. Ju gentin i bë pjesë e ekipit Romës, përkundër faktit që i keni këto intervista fantastike le ti quajmë, mirë po në një moment jeni shëndruar në një mekanizëm, në pjesë një kabineti qeveritar, i cili ka për kraket ide, i cili ka kërku mu hek toksa ndaj Serbisë, i cili ka interferuar thellësisht në punët e brendshme të Kosovës për herë të parë ndoshta duke u shëndruar në mekanizëm shtetës thoqit. E kemi zotin Baton Haxhiu, i cili ju i keni dhënë intervistë, sigurisht nuk mani përgjegjësi për këto, po zoti Haxhiu ka dalë me harta në emisionin e tina, edhe lidhet e zotit Haxhiu me zotin Roma dihen çfarë janë. Pra zoti Roma vjen çdo javë, sa të ka nevojë zoti Haxhiu flasin për këto. Pra është kur është intervista e fundit, po zvjen çdo javë, tash po exagjeron. Sa të Batoni vjen Roma, po më nei sa ka pas po exagjeron. Për besh fesh vjen. Kur ka qenë intervista e fundit e çfarë ministrit të Shqipërisë në Kosovë? Ka ndonjë herë dikon tjetër? Po, ka ndonjë dikon tjetër, po kërkon se jon intervistën. E fundit ka qenë para një 4-5 muaj nëse zgaboj, ka ardhur ka dhënë një intervistë Enkas. Pra, nuk është që ka që thjesht gjen ti ke dhënë çto deklarata, po projekti ishte i tillë. Mirë, por edhe momenti kur ju atë sqaruam gjërat një nga një. Po, fushati u atë sqaruam gjërat një nga një. Edhe po flas sot shumë i relaksuar dhe shumë hapur, ndonse nuk përkon me figurën e krye diplomatit, por është e rëndësishme që të sqaruam këtë çështje. Tash, pika e parë ishte të sqarohet a ka bazë deklarative që unë kam mbështetur këtë ide. Apo pajtohemi deri tash se shëndrimet e mia kanë qenë. Po, një pyetje më përgjigje. Gent, a ki njohuri si krye diplomat? Që ka qenë një plan për korrigjim të kufive. Tash, a ti shkoj çështjes? Po, kisha pasur më përgjigje. Jo, a ke dëgjuar ndonjëherë që ka një plan në mes Kosovës edhe Serbisë për korrigjim të kufive? Dëgjom, kjo është një çështje që folët botërisht. Po, pra ka plan për to. Ka pas një ide. Ideja, plan nuk kompon. Po ideja nuk ka qenë gazetar, ka qenë politikanëve. Vetëm një sekond, për që është diskutuar për këtë çështje, kjo dihet botërisht, kjo nuk është sekret. Jo, nuk dihet botërisht. Nuk dihet për korrigjim. Pra thos që thotë e morëm zojm kur gjë. Ah, okay, po tash çka nën kufi. Vuçiçi thotë e morëm veriun. Po u diskutu tema e kufive, planin real, unë në detyrën time. Pi kujt të diskutoj ideja e kufive gjën? Si ministër për Evropën dhe punët e jashtme, unë asnjëherë as nuk më ka shpalos askush dhe asnjëherë askush. E pri kujt të diskutoj ideja e korrigjimit? Nuk më ka kërkuar mbështetjen e tij. Por tash të flasim me fakte. Okay. E para, unë këto e kam listën e gjitha takimeve të mia, që nga një shkurti, ku është vizita ime e parë zyrtare në Bukuresht, në takimin informal të ministrave të jashtëm të BE-s, dhe këtu kam pas edhe një takim, dy palësh, me ministrin e deleguar për çështjet evropiane të Rumanisë. Tekstin kur jo, u emru ti. Se po dalim te pse po e përmendni këtë. Para se të shku te takim. Qëre, do të them nga takimi me një shkurt deri te vizita ime në Bruksel me 19-21 shkurt, ku kam takuar Hanin e Mogherinin, ku e kam takuar zëvend sekretarin e përgjithshme të NATO-s me 15 shkurt. Deri te takimi i fundit, para se me ardhë në këtë intervist me zëvend kryeministrin Erjon Braçe. Kjo është evidenca e gjitha takimeve të mija në detyrë. Për se cilin prej këtyre takimeve, unë i kam minutat e bisedave. Ai që thotë se unë kam qenë i angazhuar në fushat për promovimin e kësaj ideje, ja ku e ka listën, te prek me gisht emrin ku e kam shtyr unë këtë ide. Ju, këtu, sepse ju vetëm, kurin e jo, mrugen, pret, ju, a, si më dhonë, si më dhonë, ju e kanë fillu, jo, po flasë të heqë, pra, dhe sa ishte avancime, gogja shumë kjo ide. Pra, tash, vetëm një sekund, tash, vetëm, pra, jo, nikon, po, kjo është e kërkove përgjigjen si krye diplomat. Kam ardhur me listën e gjitha vizitave të mija. Shiheni, këtu janë
edhe vizita me, do më thonë, edhe takimi me Papa Franceskun është. Krejt, çka ka? Kone kom taku në detyr, jënë qito. Jasht e brenda, i keni edhe i teneraret, ku kam udhëtuar, ku kam fjetur, ku kam shkuar. Unë, të ma thot dikush, cila është baza reale, të kush, unë jam angazhuar për këtë ide. Tash, të konteksti, dhe të ndryshimet e qeveris, dhe si lidhet emri jem me këtë. Të diskutimet për idejnë. Pra, a te tha... parashtroj një argument negativ, okay. Mas pari. Jo, para se me do... Keni ndëgju, jeni të vetëdijshëm që ka pas ide po, dhe diskutime. Kit bota, se kit bota ka një kit punë në media, po, edhe u media fol publikisht, po, edhe nuk po, ka njerëz që s'ka fol për kit punë. E vërtet. Sepse përveç ata, a dikush s'ka fol? Kush? Vetëm ata që janë kon pjesë të diskutimeve. Pra ne gjithë kena fol, vetëm ata që janë kon pjesë të diskutimeve. Roma thaçi Vuçi. Jo, nuk është kështu, sepse Roma vetëm një sekond. Prit se dalim edhe këtu. Vetëm që shkojnë atë çështjeve një nga një, se është e rëndësishme të sqarohet opinioni publik. Me siguri, dhe këtë po e them kështu fare hapun, ne besoj që me përvojën tënde politike jem pozicion edhe me konfirmu qëndrimin tim. Që po të pyes diçka? Nëse ideja ka qenë që të emrohem unë për t'i dhënë një legitimitet më të madh ndryshimit kufive nga Shqipëria sepse po vjen një kosovar që e mbështet idenë, a konsideron ti që unë do t'isha emri në fjalë edhe për zgjedhja përkatëse? Unë nuk kam ndonjë bagazh të caktuar patriotik, as familja ime nuk ka histori të rezistencës, çfarë kanë njerëzit tjerë, që me siguri kishin më jap shumë më shumë moral këtij procesi se sa unë. E dyta, unë nuk jam dikush që kam një strukturë të caktuar organizative në kontroll, e që kisha mujtë me bo më të lehtë implementimin e idesë, ose që kisha mujtë me kontribu në ndryshim përmbajtësor të frymës në Kosovë. Kishin Prishtinë, ishte tash, Hashim Thaçi, tash vetëm, pra atje jo, por, nuk ishte shumë rëndësishme ministri vetëm jashtë me qenë me bagaj. Atëherë, pikërisht të po dalim. Jo, jo, atëherë, pse do t'isha unë? Avancimin në detyrë, i cili ishte qëndrim publikisht kundër. A ke publikisht kundër? A e diskutum dërish tash? A ti dhash, jo po ta dhash intervistën, a ju kthehem minutave edhe një herë. Më thuj ku s'ke i bindun. A kjo si çështë? Jo, për bushatin i kam. Tash një sekond. Un për këtë punë kam pas prononcime më gat. P21, shkurtit 2018 deri sot. Mi po ju sapo thash gjend që ne asnjë takim me ju kur kurse ka hapë çështën e ndonjës. Apo ti shkojmë çështjeve një ka një. Dy, nëse un e isha promovu në detyrë për shkak se jam mbështetës i kësaj ideje. Hajde që pe marrim për të mirëqenë që çaj deklaratë që pas na ja po është mbështetje kësaj ideje. Mu pas interpretu për çat qëllim, mu pas emru për çat qëllim. Unë nuk e kisha lënë me çat deklaratë. E kisha mbrojt atë punë fort, mu pas kohën çashtu. Edhe e kisha mbrojt mbrojtas, sistematikisht. Se kam mbrojtas Roma thotë. E tash, po vetëm një sekond. Atëherë kjo është ideja. Me thonë që ti e ke një fjalë dikon edhe për pasojë e emru edhe u larguaj. Nëse më lejon të shpjegoj unë, po kur dush ta shpjegoj. Deklaratat e mia e po çën kogjat forta kundër kësaj pune. Po. Që doni ko minuta halo takimeve, por nuk po du mjë lodhë thume citate. Unë nuk kisha qenë që ju sa po thatë genë që kërkush se ka hopë me ju këtë qështje. Pikresht, e atëhere, okay. Pse po interpretoni tema konservativ? Me Ditmir Bushatin e kisha hopë dikush. Pra, a i Ditmir Bushatin vetë është... thëtë, e kanë hopë me mu, më ka arpi Prishtines, o hardhë ideja ndamjes. Me mu, dëgjëm, tash, po se po, a muj, para se me dalë në emision, dhe me thonë, e para unë zdo të kishta... nuk ka diçka që e bën figurën teme qa shpesh historike, a me reputacion të pa diskutushëm moral, a me përvoj të pa krahasushme që une me qenë emri për këtë detyr. Unë nuk jam emruar nga jashtë, as nuk jam propozuar nga emrat që përfolën në publik, për shkak se unë ministri kanë qenë. Unë kam qenë zavendës minister edhe më avancu natyrshëm në detyr. Ka ndodhë ristrukturimi i qeverisë, njëjtë, kolegja ime, Besa Shahini, ka qenë zavendës ministrë, është bo ministrë, unë kom qenë zavendës ministrë, jemi bo ministra. Nuk është që ne jemi marrë nga jashtë, e jemi vendosur nga lartë si produktet konspiracionit, po është rjedhoje natyrshme e një bashkëpunimi që kemi pasur me qeverinë e Shqipërisë dhe një kontributi konkret në përministrit përkatëse. E ndëgjojmë deklaratën që do ne dhe mandej këthejmë, se kom halë argumente për këtë punë. Ju keni qenë i rinë politikën shqiptare, pra dhe vetë pra në nisi më dhonë një gjatësia juj edhe pjesëmarrja ju në debatin publik është një vjeçar para se ta merrni detyrën. Pra jeni jashtëzakonisht i ri. Pra Romës, Thoçit dhe projektuesve
Bushoti ju ka pengu edhe për një gjo, karriera ti 6 vjeqare, në këtë pozicion, pra, ata nuk kanë kërku për juve, ju me mështeti din. Ideja o konë që ju mas me bo, mas me trumpetu, si kur Bushoti që ka dolë, ka thonë, po diskutohet këtë qështi, pra alarme që ka dhënë Bushoti, në opinion, e ka pengu Thoqin, Thoqi ka pos probleme me Bushotin edhe ma herët, për 6 vite diplomaci Bushoti, asë njerës ka qenë miki, zotit Thoqi, pra, ardhja juj nuk është që ju keni ardhë aty me promovu idejën e ndamjes së korrigjimit. Ju, do të thonë këto përfaqësohet. Patjetër. Ju, pra profili juj më i ulët, profili juj më i ri, pra ju ka lëvërdis Thoqit, Vuçiçit edhe Thoq, edhe Ramës, sepse ju mas pari mas fol këta po. Jo, për Vuçiçit. Çita. I regret that. Ju s'po thonë Vuçiçit, pra po do të thonë që profili juj i ulët politik, ardhja e re. Pra për këta o konë shumë e rëndësin, qëtë fazë, mas më konë një djallë që e prish lujën, së kërë Bushoti, që delë dhe trumpetën. A, jo, jo, Berat, po veç një sekundë të ashtë që edhe këto, e mande i shkojmë deklaratës, po kisha pas dëshirë një minutë me thonë diqka. Unë e ko marë detyren e udhëhecit ministrisë, po themi, jëmë ministrën detyrë për Evropën dhe punët e jashtëme, në një prej periudave ma delikatet politikës jashtëme të Shqipërisë. E para, po flasë për rajonin, por po i përmen tre procese të rëndësishme historike për Shqipëni. E para, çështja e negociatave për antarësim në bashkimin evropian. Ka qenë moment thelbësor për të vazhduar fushatën diplomatike për çeljen e negociatave. Një, agenda e bashkimit evropian. Përveç kësaj, unë si minister në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme, i ka menaxhuar gjitha proceset teknike që kanë qenë esenciale për një vendim të mundshëm pozitiv në qershor apo mandej që ushtu vendimi për tetore që mandej ushtu prapë. Kështu që kjo është e para. E dyta, ka qenë kryesimi ose bëjes. Unë e ko marë situatën në ministri, në një rrethon ku është ditë që Shqipëria do tjetë kryesuesja e radhës e ose bëjes, por nuk ka pas fare infrastrukturë, nuk ka ekzistu as task forca, nuk ka qenë i kompletum as misioni në Vijenë, që do tjetë përgjegjës për OSBE. Nuk ka qenë, nuk kanë ekzistu as prioritetet programatike për OSBE. Dhe këto do është i bëjun. E treta, është ambicia e Shqipëris për të morrur vendin e antarit jo permanent në këshillën e sigurimit në vitin 2022, fushat cilën unë vazhdoj me udhëheq. Tash, më thuni, cili është ai lider edhe ajo duket e arsyeshme, që kanë komoditetin pra, ta emrojnë dikën që është krejtësisht low profile, për çështje që ju po thurni konspiracione, në kohën kur sfidat që Shqipëria në vetvete ka pas përpara, janë kohën përmbajtësore dhe rezultatet e mia në fushat përkatëson mund t'ja u komunikoj. Por unë, ai s'ka po thënë ndonjë me Kosovën, pra ajo. Por lutem, do të thonë, mua ka besu diplomacia, po. Jo për mua kohën low profile. Mua ka besu diplomacia për mua kohën high profile. Para si ju që tash do ta dëgjojmë, çuditërisht ka shprehur interesim edhe për këtë temë. Pra, ka shprej interesim për tej kapacitetit të Ramës dhe të Thoqit me ka përdi ato. Pra, mënyra shpesht të daljes ti në opinion publik. Edhe këtu duke daljes duke thonë që po diskutuhet. Fakte, ta dëgjojmë nëse deklaratën e zotëriu Ditmir Bushoti, ish minister, pra minister i punëve të jashtme i Republikës Shqipërisë për 6 vjet. Edhe kthehem në studio. Ideja në gjykimin tim, si pas gjitha kontakteve që më ka kryuar mundësi pozicionin shtetëror që të kisha, ishte një ide e vjetër serbe, e paketuar në mënyrë shumë strukturuar, e vendosur në gjuhën Shqipe, dhe me personajet cilët jo vetëm kanë bredhur në çdo studio televizive në Shqipëri dhe në Kosovë, kanë ardhur në zyrën time, kanë shkuar edhe në selit rëndësishme apo në qëndrat rëndësishme vendimarse për të shqitur këtë si një ide lokale. Pra për të shqitur si një ide që vinte nga vetë, le të themi, protagonistët në këtë proces. Po, kam një arkiv shumë të pasur për këtë proces, edhe për gjitha debatet që janë bërë për këtë çështje, edhe hartat që janë nxjerrë për këtë çështje. Dëmi që është shkaktuar faktorit shqiptar është kolosal. Kjo është arsyeja pse në dokumentin e Bundestagut gjerman
përmendet kjo çështje, sepse ndryshe s'kishte arsye pse të përmendej kjo çështje. Ideja. Pra, ishte një intervistë zotëriu Ditmir Bushati dhënë për emisionin e Sokol Ballës në Tiranë. Zoti Bushati thot kështu, zoti ministër. Zoti Bushati është nuk është ministër. Kjo është intervista vogël. Kjo është pas. Kjo është ide, kam qenë në detyrë. Ide e vjetër serbe e paketuar në gjuhën shqipe. Okej. Okay. Pra, edhe e shitur si në produkt studio, si produkt lokal. Edhe dëmi thot që ju ka shkaktuar kësaj për këtyre personazheve që pra ai lën në kuptohet shumë çka, se kush janë personazhet, dëmi është kolosal. Mirë. Po, vetëm një moment, për që do për ide sërbe, unë besoj e citova po, që patjete. E diskutova në kontekst, vile mu i me elaboru tutje, po s'po du me ngargu emisionin, se po. Jënë disa libra interesant historik që i shpjegojnë për pjeket për ndamjet Kosovës e fragmentim brend shume shumë tema tjera, po s'besoj që ajo është thelbi i diskutimi tash. Do me thonë, që do, a po shenë ju divergjent substanciale, dikun? Po, shkak se thot është diskutuar. Kuptimin që unë edhe për çato për ide serbe që pe konsiderojnë të transhishme, ju nuk e thatë. Edhe unë çato bën akuzat direkte, pra edhe dihet çfarë adresa po ka komplet arkivën me zona, me harta, me zona. Un arkiv nuk kam. Unë nuk kam arkiv. Prandaj kjo ajo është çapo insistoj gjën. Arkiv nuk kam. Ju jeni më jashtë pikësoj teme. Ju jeni më është jashtë. Ky s'ka nejt jashtë pikësoj teme. Duke qenë ministri jashtëm për 6 vite. Vetëm një sekond. Vetëm një sekond. Pesha ti politika e para, edhe një diçka është e rëndësishme të sqarohet. Hajde e shpjeguam faktin që unë nuk do të kisha qenë emni i duhur për me shty për para këtë ide, se si kisha pas as peshën, po. as mundësit reale për me shty për para. Tash, një element i dytë që është. Tash, po shumë i thjeshtë. Ky është një proces që ka shumë siguresa. Një, hajde, asun, as zoti Bushati, nuk kemi, nas për shkak detyrave zyrtare që kemi, nuk kishim ujtë me qenë në pjesë e ekipit negociator të Kosovës për këtë temë, që do të thotë, s'kishim pas rol për mbajtësorë në negociim, apo jo. Dë, është që asun, as Bushati, as kërkush prej Shqipërisë, nuk janë nënshkruar të mundshëm kësaj marrëveshje. E tre, që është edhe ma me rëndësi, është që se cila marrëveshje që ndërkombëtare, e që mes tjerave lidhet edhe me territorin, si pas kushtetutës Kosovës, duhet të ratifikohet në kuvendin e Republikës e Kosovës. Sigurisht. Dhe na, du me thonë, edhe të kisha qenë deputet realisht, me një vot për, pesha ime du të kishte qenë ma realin proces, se sa, prej qëndrimit të kryediplomatit të Shqipërisë, vetëm një moment. Okay. Do më thonë, nga pikpamja ligjore, po. Askush nuk mundet më akuzu mu që unë e kom rëll të drejt për drejt, e askërkom për Shqipërisë në këtë proces. Askërkom për Shqipërisë? Absolutisht, po të stash doni më shatë. A jo një pytje direkte, pre, a është i përfshirë përfshir Edi Rama në projektin jo, për korrigjim të kufirit? Jo, vetëm një sekund, jo. Jo, edhe për rrugën e tën deklaratën e prej kryeministit të Kosovës, zoti Tramush Haradinaj, i cili e etiketon zotin Roma si një prej ideatorëve dhe një prej njerëzve të inkuadruar fuqishëm në vetëm diçka. A është sharum? Bashkë thoqin dhe vuqishin. A është sharum që nga pikpamja ligjore do të thotë është e pamundur të kemi rol përmbajtësor në këtë proces. Për fushatën diplomatike në shërbim të procesi. Është rëndësishme kush nuk e komentoj, nuk pret. Jo, shumë e rëndësishme. Si kush është mbrana një loje shumë më të madhe siç ka qenë kjo me është shumë e rëndësishme për shkak se ministri i Kosovës të mbrana lojës, mbrana lojës janë ata që janë pjesë e ekipit negociator. E pjesë e ekipit negociator nuk mundet me qenë dikush prej Shqipërisë. Por çka është me rëndësi? Unë jo marr me Kosovën edhe jo marr fort, prej që e kam marr detyrë. Po s'jo marrë me tem të dialogut, po. Realisht, edhe nështë ta një prej arsyeve tjera, është edhe dialogu ndërprej për shkak shumë rëthonave të ndryshme, por në kapacitetin tem, unë me atë so kam mundur të ndimoj Kosovën, unë e kam dimu Kosovën, edhe është te për e rëndësishme, marrëveshja që kemi nënshkru me Kosovë, nga pikpamja diplomatike e politike për afrimit të dy vendeve, kjo nuk është për reklam politike, jo. Për është një bazë ligjore, që nëse kapitalizohet do të ketë efekte, do të ketë rëndësi historike saj përket unifikimit gradual të dy diplomacive. Pse përmeni këto? Sepse kjo tregon që interesi im për Kosovën nuk ka mungu.
Nuk thash që unë i kom pas tri prioritetet mdhaja, integrimin, ose bëhen, e këshillën e sigurimit dhe që marrë me rajon. Unë jo marrë me rajon. Kom disa vendime shumë do me thënëse për rajonin. Për herë të parë, Republika e Shqipërisë sot financon këshillat kombëtar të shqiptarëve në Serbi edhe në Malzi. Për herë të parë, na sot planifikojmë hap qendër kulturore në Ulqin edhe në Preshev, po duhet me jap Serbia lejen edhe jemi në proces, është e bllokuar për herë të parë, po thom. Sepse nëse kisha pas... Serbia, miku i Ramës, Vučić, jo, nuk është, jo, prit. Jo, po, nuk është punë e mikut Ramës se s'është ashtu, se pse po na bllokon, po vetëm një sekond. Prit, po, prit, vetëm një moment. Prit, për zotin Ramës, tash ja u thëm do fjalë, vetëm dorim, sepse po duhemi të sharu krejt. E kemi marrëveshjen me Kosovë. Jo, ne lejet e punës për krejt shqiptarët në rajon. Ideja është për me forcu gradualisht, me marrë një set të masave, për fuqizimin e rolit të shqiptarëve rajon përgjithësi. Për herë të parë, po them, në mision të juve, është një diçka që nuk e kom deklaruar, një projekt tjetër, na nëntor e lancojmë Akademin Kombëtare Diplomatike, që do të jetë e hapur për gjithë shqiptarët. Kështu që unë jo marrë me rajonin, po angazhimi im për rajonin, nuk ka qenë në këta parametra që ju po që ju po Dikmir Bushatin ti e kupton gent whistleblower channel kupton. Pra Dikmir Bushatin çet proces. Edhe pse ishte nxjerra këtë dokument. Ose analizoni krejt marrëveshjet që janë rri të paktën me efekt në fushën e politikës jashtme. Në takimin e Korçës, e Tpejës, e çka janë kohën, domethënë në kuadër të mbledhjeve ndërqeveritare dhe krahasojeni me dinamikën që ka marrë Ministria për Evropën edhe punët e jashtme saj përket pra, gjendë me fjalë tjera, ju keni vazhdu mu marrë me punë profesionalet, Ministrisë punëve të jashtme, duke kry punën mirë për supozoj, nuk ka kur farë dyshimi këtu. Ajo që ka ju nuk e keni bo, keni abstenu, ndoshta se keni pasas termat referencës, përshka kështë edhe network i ju i ka qenë ma e ri, ti të mirë Bushati ka pas në network, gjasht vjeqarë, pra në cilësine, në përkëtim gjuhës Shqipe tash mi thojnë fishkluese, pra whistleblower, njëri që ka dole dhe ka alarmu opinionin që përbohet diçka, sepse e përmeni dhe Bundestagun, i përmeni dhe gjitha... Ajo e Bundestagut është diçka tjetër, edhe në është diçka tjetër, mundën më konkret diçka tjetër, mirë për sensibilizimi, ka qenë interes i Romës i Thoqit, edhe i gjithë i kësojna, që me qitë një djallë korrekt... Vista përfundon... Po, me qitë një djallë korrekt, që e kryin punën, bashkëpunën me OSB-in, punën në zgjernim, punën me NATO, punën në... Po, veç mi thonë me Nisan, mos në përzi që kënena, mos këqyr që kënena, që ka i nga ka bojna për momentin, mundës që e djallë më konë dhe për Kosovës. Pro, te nuk ja këdhon të agrin vetit, me drejt është nësë ja këdhon të agrin vetit, pëse mu përzi unë me një temë cilin e ke nisi ide, po thuhë kom nisi diskutim, po këtë thonë kjo nuk o teme jamja, që apë në Roma thoqë dhe Vučić, a e më dhe tjetër. Qëndrimi, tash, diçka, tash, që këtë konspiracioni thoqë i Roma Vučić e para është totalisht të më thoni pa qëndru. Pse? Qëpse? Sëpse unë e Kryeministrin e Republikës Shqipërisë, besoj e një shumë a mirë se ju edhe një nga ofër. Ne ndojmë publikisht që ka të këtë. Mirë, ju e unë e kom pas edhe rastin me qenë ofër ti në përtakimet ndhaja me gjithë liderët evropian e nivellet matë nëllë të atë mundshme politike ndërkomtare. Qoftë si këshiltarë, qoftë tashma vonë, unë enda jemi në takime me to. Kjo është personale që për thëmë, po du të thëmë. Kryeministri Rama është lideri ma dinjitozë, i mundshëm në përfaqësim të Republikës Shqipërisë në përgjithësi, po dhe interesave kombëtare në veçanti. Madje për takimin e Berlinit, po e them një gjë për herë të parë. Është hera e parë kur Kryeministrin e Republikës Shqipërisë komendu që i ka te i kalu kufit në sulmin ose në replikën e drejt për drejt me kancelarën edhe me presidentin Macron, pikrisht për çështjen e Kosovës, për nevojën për liberalizim të vizave. Le të hap negociata zoti Roma për vetë, sa për liberalizim të vizave. Vetëm një sekond, tashti, sepse kem të diskutuar për diçka tjetër, për hapjet negociatave dhe unë jam përgjegjës edhe aty ta japi përgjigjen. Do thonë në Berlin ka qenë jashtëzakonisht i zëshëm për liberalizimin e vizave. Është i vetmi kryeministri i Republikës së Shqipërisë që shkon në asamble të përgjithshme të kombeve të bashkuara New York, e i drejtohet Serbisë e Vučićit me gisht, edhe krejt bashkimit evropian, për mënyrën se si pe trajtojnë Kosovën. Kështu që kjo... A të ka duke që diqme gend, kërka orde di Roma në kuvendin e Kosovës, a të ka duke që diqme... Unë e një dhe në përshumë takime tjera, Roma nuk bën kompromis me interesa kombëtare. Një, dy, saj përket pozicionit ti në këtë qështje. E para, e kam thënë edhe në për intervista tjera, dhe ne kemi thënë që është qëndrimi Republikës Shqipërisë, jënë tri elemente realisht. Me qatë sa mund me qenë qëndrimi joni, sepse
duhet natyrisht edhe qëndrime duhet jenë të koordinuame dhe mvarat pak a shumë edhe pi relacioneve ndërqeveritare. Ne nuk mujna me pas një politik të pavarur kokë më vete për Kosovën. Ne kemi politikën e koordinuame me Kosovën. Dhe kemi thënë që janë tre parime shumë të rëndësishme në qasjen e Shqipërisë në vis-a-vis dialogut Kosovë-Serbi. E para është që Kosovës i takon të ndërtoj platformën e saj, e dyta, të më thonë që Shqipëria ta mbështet pa kushte ata. Parimi tjetër ka qenë që dialogut përfundoj me njohje të ndërsjellët, sepse ka pasur shumë teori që Serbia do ta njeh realitetin, po jo pavarësin, edhe termi normalizim jo detyrimisht nënkupton njohjen e ndërsjellët e kështu me radhë. Shqipëria është e pa kompromis në këtë. Dhe e treta, është që kjo duhet të jetë një marrëveshje që është në koordinim të plot e mbështetur prej Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës prej aliatëve tonë strategjik. Qëndrimi i Romaj e tash për këtë duhet ta pyetni, tash për këtë duhet ta pyetni. Kryeministri i Shqipërisë edhe dy premisa shtesë po jap. E para, në asnjë prej transkripteve diplomatike që un kam prej takimeve me të, nuk ka advokuar për ndarjen e Kosovës. Kjo është fakt. Qysh ja u sjella listën e takimeve, mund të sjellë edhe më shumë. Gjendë, a menoni që Aleksandar Vučić, a menoni që Aleksandar Vučić, kryeministri, prezidenti i Serbisë? Kur asnjëherë kryeministri i Republikës së Shqipërisë, përveç gjërave që ju interpretoni, ju personalisht po, mediat, kushdo, do të thonë sipas këndërvështrimit të tyre, nuk e kanë mbështetur projektin e këmbimit territorial apo ndryshimit të kufijve. Çka nën kupton Roma kur thot arritjen e një marrëveshje shqiptarë-serbe? Unë jam jashtëzakonisht i interesuar kur takohet me Vučić, thot ka ardhur momenti për arritje një marrëveshje historike shqiptarë-serbe. Për çfarë marrëveshje historike shqiptarë-serbe flet Roma? Para e dyta, në 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës, Edi Rama vjen ku vendin e Kosovës dhe thot ka ardhur koha për një president bërkombëtar. Që ditë njështë gëndë, Serbia ka reagu historikisht, në sësë të rinë deklarat më të vogël edhe për libra në Preshev, nëse dojmë mi qëhu, aty asë një komunikat, asë nuk e mbledhë këshillin e sigurimit, asë nuk bën asë një reagim publik Serbia. Ja, ka reagu. E para ka reagu kryeministria e Serbisë. Bile ka pas reagim të fuqishëm ndërkombëtar, jo vetëm prej Serbisë, po edhe ndërkombëtar. Ndërkombëtar. Po, sigurim fillimisht marrëveshjen historike shqiptare-serbe. Ju sigurisht është një moment. Si shefi diplomacisë shqiptare, ju takon me na sqaru për çfarë bëhet fjalë marrëveshje. Edhe a është Roma lideri shqiptarëve, a lideri Shqipërisë? Kjo është për mua shumë interesant, edhe kjo për mua nën kupton shumë sepse strategjia serbe historikisht do shkon. Çështja e Kosovës e zgjidhur me Shqipërinë, jo me shqiptarët. Dan Milošević gjatë viteve 90 ka thonë i ka ofruar Berishës, i ka ofruar shtetit shqiptar, qu ulmi e merrmi vesh për Kosovën. Pra, dëshirë historike serbisë kanë çështjen e kontekstit me Kosovën, me trajtuar kontekst shqiptar e jo në kontekst gjeografik të Kosovës. Mirë, Spidove që dyra që i përmendën këtë kontekst, edhe kanë shumë mirë rekomanduar liderave të Kosovës të asaj kohe mu bë pjesë zgjedhjeve të Serbisë, sa më pas lëshime të tjera karshi serbisë, cilat ju i dini i ka fol opinionin. Kështu që Berishën, okay, okay. Jo, se nuk shkova me emra konkret, po më në shkuve fakte më të fella. E ka pranu Berishat gabim në përbalë Rugovës, mirë për Rugova ka tregu dinitet matë manë sa zotit thaci tash, edhe ka mojt largë edhe Berishën, e ka mojt largë edhe shtetin shqiptar, e ka mojt largë edhe Serbin, pra ka pos një... Për doktor Rugovën, nuk kam respekt jashtë zakon shumë dhe këto nuk... Montra doktor Rugovës e konë Kosova shteti pavarër, i hapër ndaj Shqipërisë dhe ndaj Serbisë. Po, vetëm është edhe pak më ndërlikume, sepse tash në botë konflikt, diskutim shumë teorik, po është e rëndësishme se Rugova i ka dy libra shumë të rëndësishëm për zbërthimin e mendimeve tij ose trashëgimisë tij politike, ka edhe shumë tjerë, për shembull refuzimi estetike kështu me radhë, po është një çështje e Kosovës, një pavarësia dhe demokracia. Edhe mes tjerave, Rugova në fillim viteve 90 ka një deklaratë që thotë pavarësia e Kosovës realisht është kompromis. Është kompromis. Për shkak sepse aspirata origjinale duhet të ishte Bashkimi Kombëtar. Patjetër. Edhe unë ku e shoh rolin e Rugovës, Rugova punon shumë në identitetin e Kosovës, qoftë me simbole, qoftë me, si më thon, krimin e jo, me simbole flamuri i Ibrahim Rugovës është shumë shqiptar.
është edhe, rrugova e dominant, punën në ndërtim të identitetit, qoftë si, si më thonë, Dardania antike, pra jo Iliria, Pra, jo, se, kjo, tash kjo është diskutim historik, po tri sene që... Nësë shkojnë anë e se... Pra një deklarat të rrugovës e hapën ndaj Serbisë, ndaj Shqipërisë. Jo, po tash ti, veç një sekundë, se deklaratat japën në kontekste ndryshme dhe nuk mujnë mu marrë jashtë rrethonave. Parimi i pari rrugovës, do me thonë, është që procesi i pavarësisë Kosovës është kompromis, do me thonë, është çështje e një veprimi strategjik me një rrethon caktume, po nuk është projekti komkrijimit. Kjo është shumë e rëndësishme. A çfarë çfarë po mendon Roma kur po thotë marrëveshje historike shqiptaro-serbe? Se kjo është të thonë diçka për Rugovën, me qenë se kom prospekt, mendoj që roli i tij u kon jashtëzakonshëm për mes tjerave për tri gjëra kryesore. E para, sepse kur ka thonë pavarësia demokraci, nuk u kon demokracia thjesht si përcaktim i përmbajtjes pushtetit, e pavarësia si korniza e shtetit, po ka qenë manovër e tij strategjike për atë kohë, sepse në pas rrëmjes murit Berlinit, realisht, krejtë vëmendja ndërkombëtare e shteteve të bashkume në veçanti, ka qenë në procesin e demokratizimit dhe i kanë bështet shtetet në demokratizim e sipër. Edhe Kosova ka përfitu piksoj për shkak se Serbia ka qenë në trendin e kundërt. E që është tepër me rëndësi, është që është i pari që e ka artikulu idenë e pavarësisë jo piprizmit majtesë. Nëse i lexoni për shembull diskutimet për ndryshimet kushtetuese në vitin 88 janë do libra të gjithë edhe plot lider tash aktiv politik në Kosovë që kanë artikuj aty. Krejt është mbështetur mi teoritë Leninit, Titos, mi referencat kohës. Do të thonë edhe nevoja për vetëvendosje për shumë ilegalëve mbi çato premisa. Çasi ka qenë, domethënë, mi projekte krejtësisht majtiste. Rugova është i pari që e zhvendos, domethënë, këtë diskurs dhe kjo kontribut i tij jashtëzakonshëm. E dyta është që ai e krijon sistemin paralel, e sistemi paralel ka qenë rezistencë në vetvete, për shkak se Bile dhe Femi Agoni e ka një librin e tij Pavarësia, Gjozë dhe Shpresë, ku e ka një shkrim jashtëzakonisht mirë, që thotë Serbia i ka marrë shkollat për mi kthy shkollat, sepse është pjesë e strategjisë saj për realisht mi bë presion Kosovës. Mirë, Rugova, le ta pranojmë mi gjo. Ibrahim Rugova, le ta pranojmë mi gjo. Ndonëse në kotë luftës, në në kupim, edhe sa liberishës fillimisht, edhe në gjepë Mejdanit dhe të majtës Fatos Nanos. U zhvendos debati, nuk e ka zhrypja Arabianit. Ai nuk ka qenë, do të thonë, nuk ka bërë kompromis kur me këtë projekt, por nuk pezgjati më shumë, ideja është që qëre, atyre që ju referove, nuk ka qenë qëndrimi i Rugovës në raport me ta, qëndrim në raport me Shqiprinë, po raport me sjellin atyre liderve karshi i Kosovës, që nuk u konë në lartësin e duhur historike. Ta, marveshja Shqiptaro-Serbe. Mirë, po sot që ata flasin, në më thonë, bojnë... Kanë qenë edhe, si më thonë, prindrit ideologjik të zëti trauma, pra Fatos Nano dhe komplet establishmenti politik i të majtës. Prit. Ti ka thonë që problemi i Kosovës është problemi brendshëm i Serbisë. Fatos Nano. Prit. Un po flas tash për qëndrimin e kryeministrit Roma, Roma për një marrëveshje historike shqiptaro-serbe të ngjashme me marrëveshjen gjerman-franceze. Në asnjë moment kryeministri i Republikës së Shqipërisë, edhe ky është qëndrim zyrtar i Shqipërisë, nuk ka zhvilluar një marrëdhënie me cilin do shtet në kurrez të Kosovës. Ajo do të ishte pastaj, si më thonë, ajo do të ishte trafi pastaj. Pa që ka qenë projekti Miloševićit të mës, do më thonë, me anashkalu Kosovën. Jo, ka, sa është gënë, ideja e Romës ideja është forcimi i pozicionit ndërkombëtar të Kosovës. Sa është liderët e Shqipërisë janë përzim çështet e Kosovës se kanë pas gabim, ose kanë bë gabime. Ajo në rastin e fjalë, do tash shumë mirë që po flasim hapur edhe i ballafaqojmë argumentet. Po, a po më përgjigj, a ka qenë ide Slobodan Miloševićit që për Kosovën të diskutojmë me Serbinë? Me Shqipërinë. Vetëm një sekond, por Shqipëria nuk po negocion me Serbinë për Kosovën, po Kosova. Nëse folet e Roma për marrëveshje historike shqiptaro-serbe, duke anashkalu Kosovën, për marrëveshje historike Kosovë-Serbi, okay, edhe është dhe një sen shumë e rëndësi, edhe këtu nëse ka mundësi pak me kritiku politikën e jashtë në Shqipërisë, karshi Kosovës, në terma ma fatë gjatë. Këshyre, edhe është hera e parë që po flasë ka qapur. Ka pas periudha në kod pavarësisë Kosovës, kur qëndrimi diplomacisë Shqipërisë ka qenë në qëndrimin e Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Kur përpjekja u konë për pavarësi të mbikëqyrur, dikon ka folë për pavarësi të kushëzuar. E që në koncepte krejtë ndryshme, e ju që jeni familjar me bisedimet e Vienës në atë kohë, e keni parasysh për çka po flasë. E, pse pe përmeni këto dhe pse është e rëndësishme në kontekst të mardhënjeve shqiptarës sërbe? Sëd, e shumë mirë që po vjen vetëvendosja në pushtet,
për shkak se i kemi... S'po vjen në pruni vota. Oke, po mirë dhe, nuk e thash në atë kontekst, po në bashkojnë tri gjëra, të cilat jonë edhe nevoj reale e interesave tona kombëtare. E para, çka në bashkojnë me vetë vendosja? Nevoja për fuqizim të faktorit shqiptar në rajon. Tu do t'i koordinojmë aktivitetet, shumë regull, i shpaljosat disa prej masave, kom halove prime, por nuk pengarkoj këtë emision. Elementi i dytë, e që shumë e rëndësi, është nevoja për me kriju një reagim historik në raport me Serbinë. Edhe kjo tashte nuk është, më thonë, partit ndryshme në Shqipëri nuk e kam pas historikisht këtë qëndrim edhe s'jën konë gjithherë zëshëm sa duhet. Por, që apo menoj me këto? Adresimi i krimeve të luftës, mbajtja përgjegjëse e Serbisë për krimet e luftës Kosovë. Kosova nuk mundet me trajtu këto, Shqipëria nuk mundet me trajtu këto si kur qështje të popullësisë e Kosovës. Shqipëria këto është e përfshirë për dy arsye së paku. Ne, sepse ata janë popull shqiptar, edhe janë konë subjekti gjenocidit si shqiptar, ne, dy, për shkak se Shqipëria, përveç që ka qenë e përfshirë luft një farforme në përmes instrumenteve të caktume në asistencë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës e kështu me radhë, ka pas edhe rreth 500.000 Kosovar në hapsiren e saj. Edhe këtu, Shqipëria nuk mundet me ndërtu një platformë që është çështje Kosovë-Serbi edhe na kemi rol tërësisht indiferent, sepse është problemi shqiptarëve. E treta, çka kemi nevojë me vetëvendosjen me bu, është, do më thonë, edhe forcimi i një platforme kombëtare përfundimisht me bashkërendu politikën e jashtë. Gent. Po, Serbia, kur themi që Serbia ka kryu krimin në Kosovë, nuk ka kryu Serbia si më thonë si korniz juridike, kanë kryu njerës të aty, pra është Zoti Vučić, Ministri Informatave, Slobodan Miloševićit, ka qenë pjesë, ka qenë pjesë e orkestrimit krimeve ndaj shqiptarëve të Kosovës, Ivica Dačić, Ministri i Punëve të Jashtme, ka qenë zëdhënës i regjimit sa për ne në krahasim me hebrejt i një regjimi nazist për Bollnesh, Zoti Rama e faktorizon Zotin Vučić, përveç tjera në intervjist për Pink TV, thët, miku im Aleksandër është ai cili i ka orkestru krimet ndaj shqiptarëve të Kosovës, Rama, thët, unë edhe Vučić, dhe të arrisun poqen, arrijet poqa me gjelatin, arrijet... Jo me shtetin, me kryrësin, me kriminilin, pra me njerën që i ka kryrë krimet, sepse sigur të mësisht e Vučićin pajtona që paqja du të marrit me kundërshtar. Po Vučić është edhe autor, edhe prezident i një shteti. Pikresht, po që duhe kom një vrejtje për mënyrën që parashtrove problemin, edhe besoj me pas dikush tendenca ndajtejës të kishë dekretu për minister me këtë deklarat, për shkak se të Serbia s'ka kry krime si korniz juridike. Edhe ako mundësi me bo një reagim publik në amën të diplomacisë Shqipnis për një problem që e ka... Kështë dhe përsi deklarat? Jo, ku është problemi? Nuk kam bo individ. Nuk është problemi Vučićit e i Dačićit, është problemi krejt industrisë shtetërore, edhe përpjekja e Serbisë se lënesi shqiptarë nuk duhet me toleru asese, është pikrisht me individualizu krimin. Po pra? Cila, edhe, pse? A është... Vista e që Vučić është shumë interesant që i ka ikë opinionit publik. A menoni që Vučić është përgjegjës direkt në krimin, ndaj shqiptarëve të Kosovës? Serbia e ka ndryshu kodin penal, kriminal, edhe e ka bo një manover shumë të thjesht juridike, po me implikime shumë të thella politike dhe historike. Sepse e sankcionon mohimin ose relativizimin e një krimi të konfirmuar nga gjykatat sërbe ose nga gjykata ndërkombëtare kriminale, International Criminal Court, do me thonë, me 6 muaj deri në 5 vjetë burg. Cili institucion mungon qëtu? Është Tribunali i Hagës, sepse Tribunali i Hagës është i vetmi mekanizëm ndërkombëtar përgjegjës për hetimin e krimeve të luftës në hapsirën e ish Jugoslavis, që imbom përgjegjës krerët e shtetit të Serbis. Serbia me kitë manover, po e bën individualizimin e krimeve, dhe ndërkash ju kur pëthuni që ka bo Vučići e Dačići krime, aktualisht e paradoksalisht për restauroni Serbin, sepse Serbia si shtet ka qenë e involvume
në gjenocid kundër shqiptarëve edhe në ajo dihet. Mirë po, Roma e konsideron mik personal autorin e krimeve. Tash, është edhe një sen tjetër. Është premisë krejtësisht elementare historike, nuk po hi në rrëfime më të thella, që paqja arrihet midis armiqve edhe njerëzve që kanë luftu. Paqja nuk arrihet midis dashamirve, se dashamirë janë në paqë anyway. Na ju kena nështru holokaustit, nuk kanë luftë kjo në mes dy shteteve. Absolutisht po, vetëm një sekund. Na kanë, si më thonë, na kanë deportu. Roma është me Kosovën. Roma nuk ka... Mirë, po pse pranohet? Çka zëri Romës? Nëse thotë që ta kohën, dëgjam. Si shte me Kosovën, mirë... Tonë kohën me Kosovën, ka qenë. E që vajtë dishka që thatë shumë të rëndësishme, që diplomacia shqiptare, pra diplomacia shtetit shqiptar, nuk ka qenë gjithmonë në lartësinë e duhur në raport me Kosovën. Pa është sëtë, bie fjala veprimet e zotit Roma, si që është kjo që e kom mikë Vučićin, apo tjetra që nënshkruan ose merë pjesë në ide që kanë për qëllim mini Shengenin, e kush është Kosova, e që kryeministri i Kosovës thotë që asë nuk jenë ftu, asë fare, pra, apo ndihmon, sot, apo ka edhe tash, ka saksisht qëndrime ose veprime, cilat bie ndesh me një qëllim që është pak më i lartë i dy shteteve me shumicë absolute shqiptare për ta forcuar njërin e tjetrën, e jo për ta dëmtuar ato qoftë nisma rajonale, qoftë në ato madhgjana se sakas. E para, Shqipëria asnjëherë nuk e ka dëmtuar në nisma rajonale Kosovën. Hiç kur. Asnjëherë. Unë kam qenë koordinator kombëtar i zonës rajonale ekonomike. Çfarë puna mini Shengeni? Jo, në cilën nuk ishte Kosova, para, ishte Maqedonia. Ishte Serbia. E puna e mini Shengenit, nëse lexoni deklaratën, unë e di që këtu shkruan 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. E aty janë 3 vende. Prit. Apo projekti është për 6. Edhe fakti që përmendën 6, këtu nuk është anashkalu subjektiviteti i Kosovës, sepse prirja ka qenë prej Serbisë me fol për vendet e Ballkanit Perëndimor që nuk e presupozon Kosovën. Dhe kjo nuk është pranu prej neve, bile i ka orë dita Vučićit në konferencë për shtyp, nërësy kryeministrit të Republikës Shqipërisë, me thonë se është i hapur për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Kryeministri Rama e ka pas parakusht, nga kërku garanca, që Kosova nuk do të përjashtohet nga kjo iniciativë, sepse për ndryshe... Po pikresht, tash të e, po jo thatë që Elen e kalionon. Jo, po fizikisht ka qenë. Po sepse, ndërgjëm, sepse, takimi nuk ka qenë, nuk është definitiv, asë nuk është prit, është do me thonë nivelli i ideimit të ides. Po edhe si Founding Fathers, duni me pas parasysh ka vjen kjo ide, edhe që nuk lidhet me ato që është interpretu në opinion publik, si kur iniciative presidentit Serbisë, kështu me radhë, është një proces shumë më i gjatë. Një pyetje direkte. Nëse më me elaboru, sepse do të me folë pe pisamitit që janë një përgjënej. A më ndoni që Vučić personalisht është fajtuar për krimet e Serbisë në Kosovë? Absolutisht Vučići edhe Dačići, por ta kesh parasysh edhe një gjë tjetër. Unë Dačićin kom polemizu me to shpeshherë. Edhe kom taku në forume ndërkombëtare. Edhe në forume ndërkombëtare për temat ndryshme, unë i kom fol me korrektes. Nuk kom bo skandalje diplomatike në prapsirat ndryshme. Në regull, që vone kom taku në New York, me një dark informale, kanë qenë edhe ministrat e rajonin tërsi, përja ashtu ministrin e Kosovës jo që s'ka qenë i thirën, po ka pas një angazhim tjetër dhe Kosova ka qenë përfatsume me një prej diplomatëve të soj në New York, edhe kërja kom ja fjallën Dačićit, me kjo mundët më së me t'inglu profesionalje, po që apo du me të regu, i kom thonë, ne jemi shumë miqtë mirë, se kemi shumë përbash këta. Ti, dytë jemi të Kosovës, po ti e përfatson Serbin, e unë e përfatsoj Shqiprinë. Kjo ka qenë thumë realisht, po dikush mundët me thonë, po ti i the njeri që na kemi shumë përbash këta, po me thonë, këto jënë sielje, mrena formateve caktume ndërkomtare, për na nuk kemi deviju për binarve komtare ose për mbrojtjes të interesave të Kosovës. Do të thotë, unë... Ti mik nuk e ki Dačićin, apo? Nuk i thunë mik Dačićit. Unë Dačićit nuk i thonë mik, veç diçka të regoj, jo, veç diçka të regoj, që e kom taku, 2-3 herë e kom lyp me taku në forume ndërkombëtare për më mamundsu hapjen e konsulatës në Preshev. Okej? Dhe me thonë, këto, tash, në kuadër të interesave ndryshme, ose po ta japë një shambull tjetër.
për çështje që lidhen me OSBE, që është një forum shumë palësh multilateral. Unë natyrisht që duhet më marrë me gjitha vendet pjesëmarrëse. Kështu që format e sjelljes tonë përcaktohen prej konteksteve edhe prej formateve kalimin e intimitet në, si më thonë, me thirrje. Ska, nuk ka intimitet. Jo, nëse diku i thush mik. Jo, edhe i thush ftova mikun tim Aleksandra që po veç na folim pikërisht për marrëdhënie të mira fqinësore. Kjo është një terminologji që se ka zbulu as Vučići, as Foçi, as Roma. Kjo është premisë elementare e procesit Berlinit. Pakos strategjike për zgjerim të bashkimit evropian në Ballkanin Perëndimor. Mafçi e ka Serbin Kroacia që nuk i thot Kolinda asnjëherë. Jo, ja, pra më të cilën në raportet Kroaci, Serbi, pra që janë bashkë fqinë, kështu fqinë të parë, nuk është ashtu. Shqipëria, që se ka fqinë. Nuk është ashtu, po edhe problemet e shteteve caktume lidhen me çështje caktume. Patjetër. Edhe na jemi të interesuar edhe me rritje dhe trilateralin me Kroaci. Shqipëria është e vetëdijshme, Shqipëria gjen, që Serbia është e vetëdijshme, Shqipëria që Serbia e minon pavarësinë e Kosovës kudo që mundet, e bllokon kudo që mundet. Ka, si më thon, struktura paralele në Republikën e Kosovës, ka organizata që i paguan në Republikën e Kosovës, e në anën tjetër shteti shqiptar, kryeministri Roma i referohet në personi si Vučić, thotë kjo miku im, Aleksandër. Nuk është vërtet. Jo, po vesh një sekondë. Fundamentalisht rrugë. Jo, më se tash tingom këto në konferenca për media edhe sjelljet e caktuara, vesh diçka. Është ajo është shumë rregull, por sjellja politike, institucionale e Shqipërisë përgjithësi, e kryeministrit Roma në veçanti, është në konsistencë me mbrojtjen e interesave të Kosovës. Unë çdo nuk jam tu jap opinion personal. Jëm të bëhë komunikim zyrtar, okej? Okay? Oshë nevoja mu bashkërëndu me qeverin në ardhjet të Kosovës për me bëhë teme krimet e luftës në Kosovë. Na duhet me qenë zëshëmë në këtë punë. E përmende... Dhe me thonë, kjo nuk është diçka që mujna me relativizu. Po, kriminisën e arqëm, si më zilazjo, që do tjetë Albin Kurti. A ju befasoj kjo rezultat? A ju gëzoj... Ju i dhënoj rezultati në Kosovë, përshka që ju... Po, natyrisht që kom votu, sepse... Nuk e dinë se keni votu partinë e vjetër. Jo, po nuk ka rëndësi. Hajko, hajko. Jo, jënë dy sene shumë të rëndësishme. E para, që për herë të parë, në Kosovë, po shë një emancipim të elektoratit në kuptimin që vota nuk po interpretohet më ose në bazë të bastioneve regionale, ose në bazë klientelave, do me thonë është shprejhje një vullneti politik. Po, është një korpus i votuzve që nuk mund është me fut branda kornizave. Feks, edhe kjo i kontribon cilësis demokracisë dhe kjo është shumë mirë. E dyta, qka është për mu vlerësu në zgjedhjet e fundit në Kosovë, është modeli i zgjedhjeve, qoftë që është menaxhu procesi i komunikimit rezultateve, po edhe sjellja e krejt liderve politik që i kanë pranuar rezultatet pavarësisht faktit nëse kam humb ose kam fitu. A më ka mërzit, a nuk më ka mërzit mu fitoria lëvizjes vetëvendosje, une e kom shumë të rëndësishme me bashkunu në bazë të programeve dhe të institucioneve. E kom thonë sa e sa here, po e thonë prap, unë e shtri dorën publikisht për bashkëpunim me lëvizjen vetëvendosje. A të pengën kjo komunikat që kanë shumë kundër jush? Po, ata kanë shumë komunikata shumë atërona për profesor doktor Isa Mustafën, edhe sot jënë të negociu koalicionin me ta. Bile në ato vitet kërë unë jënë konë në vetëvendosje, atë kërë negociatorin e tënë e kemi konsideru për gjecë për decentralizim. Po, sot jënë... Në fjazirin. Do me thonë tash pozicionet, edhe unë e di, ka një etiketa shumë atërona për ta se për mu. Po, kjo nuk i pengon me bashkunu. O është e rëndësishme që... Jo, atë pengon ty. Jo, personalisht, une nuk më pas pengu, nuk isha konë ka që i hapun edhe nuk ja u kisha shtri dorën. Se duke që do të kesh bëjsh me dikant të kesh si homolog të ndin. Po, qëre, tashte, nuk është qështje e bashkunimit veç mes homologve, është qështje e bashkunimit mes dy qeverive. Unë vetë vendosje kom mish, realisht, edhe kom diskutu edhe me ta dhe mas fitores të në edhe për mundësit e bashkunimit, edhe shpejt pres mi taku disa prej tëre, mënyrë që mi koordinu pak agendat edhe veprimet që planifikojmë ndërmarë, po nuk më pengon sepse
E para, sepse këtu nuk ka hatërmbetje, unë nuk kam reagu. Unë i kam kontestu të vërtit, në thonë të disa prej pohimeve, po nuk është që kam reagu kundër tyre, ose në përgjithësi nuk kam reagu kundër kritikave, sepse i kam konsideru të pavlera. Ato 98% e lajmit që ka qarkullu për mu në opinion publik është i pasakt, edhe i pavërtet, edhe tendencioz, edhe dashakeq, edhe muj me folë me fakte, mja u numru lajmet një ka një, krejt me veti i kom, qëfar sjellje ka pas media. Unë nuk jo marrë me ato, sepse unë jo mi fokusum në realizim të objektivave që kom para vetës. Edhe nëse që kjo është parimi, atëhere, me vetë vendosjen kena shumë punë për me bo, se e, në fund ditës... Me vetë vendosjen dhe LDK. Pikrisht, ama... Jo, bukur e ndome, fiturja me vendosjes... Ama për LDK në kështu shkon edhe... Without saying. Po, tashti qështja është që me vetë vendosjen përshka komunikatës kem ka diskutojnë, sepse për trashëgimin politiket, lidhës demokratiket, Kosovës, unë e kom respekt, edhe nuk e kom trajtu kur për gjykimeve kështu politikave ditore. Edhe për parti tjera, edhe për ato mujna me folë, po me qenë se ra fjalla për LDK. A për vetë vendosjen është e rëndësishme mi kuptu veç një sen shumë tjeshtë, që na mo nuk kemi as emrat të përveçëm, as pjestar të familjeve të ndryshme politike, po realisht jemi përfaqësues të institucioneve dy shteteve që janë një këmbë. Pra ndaj, na nuk kena rrugë tjetër, vetë se me vazhdu bashkëpunimin për të mirën e dy vendeve, e shqiptarëve në përgjithësi, e veçanërisht në një kohë kur na presin sfidat ndaja. A është Eron, të kthemi pak te Shqipëria, Gent, emërimi yt, jo vetëm emërimi yt, edhe i Besës, edhe i ishin edhe dy zëvendës ministra, Hajrullahi edhe ajo vajza, ka qenë edhe një tjetër, po s'm'u kujtohet emri i saj. Mirë po, nuk është që mediat e Shqipërisë pritën shumë mirë këtë gjë, pra u gjendet me një batare të madhe, pra kishte sulme prej matë ndryshmeve, ju personalisht pastaj kishte mimës ndryshme për ju, vazhdojnë mu bo ato, pra nuk është që Shqipëria e përqafoj shumë emrimin e një kosovarin kry diplomacisë saj. Ja, së është ashtu, ato duhet më interpretu edhe në kontekst të betejave ditore politike, sepse që ashtu është klima sociale atje, por unë i takoj partisë matë madhës shqiptarve, realisht, pavarësisht që shqiptarve të Shqipërisë, për me numrin matë madhë të shqiptarve. Edhe pse ka akuza për ta gent që është marrë me blerje të votave, nuk u morra me rezultatin e votave në zgjedhje, po edhe saj për këtë strukturës të antarësisë. Okej, do me thonë numrin matë madhë të antarëve, edhe unë kom pas një mbështetje të madhe dhe vazhdoj me marrë mbështetje, natyrisht që ka njerë që spajtohen, por nuk është që Shqipëria ka qenë përjashtuse në raport me një Kosovar përse. E ironikisht, masi po folim pak ma shlirë për thëmë, është që pikresht që ata që i kam bu akuzat më të mdhaja për tradhëti komtare, që jënë shtirë si kur mbrojtësit e Kosovës e teritoreve të saj, jënë bashkë që ata që sahar kanë dashtë me bu ofanziva politike, ose kanë thonë këtheu në venin tënë, ose kanë thonë zdinë me folë Shqipë. Kjo dregonë edhe përftyrën e ty në politike. Bëllë mirë bëvullë në Shqipë. Jo, e rëndësishme të me thonë është më theksu që këto du të mi kuptu në kuadër të relacioneve të caktu me politike. Po, Shqipëria si Shqipëri, unë nuk kam pas asë njëherë asë një pengesë që jam i Kosovës, për kundra zi, do me thonë, këtu nuk bëhet fjallë. Po ka diqka, është në ashta, raporti që kemi pas me pushtetin, ka qenë edhe përcaktu si i shkallës sulmeve. Kur jëmë bashkan gjitë, për shambull, në kabinet, reagimi i parë ka qenë cinik, kush janë këta që erdhe një ri, qëfar funksioni ka. Kur avancova pak në detyrë, pri cinizmit kalu në njërë një, po folë kështu e po folë ashtu e me bo meme. Në rastë në tanë mosha gati vepër për penale. Mandej, kur shkum që avancum në ministra, mandej u bo ofanziv politike dhe nga trajtojnë si kur oponenta. Por këto që, dhe më thonë, njënë tensione të partive politike. Moshës tuj që i keni... Jo mërë, ajo është... Pakën dy. Tash kjo qështja moshës, u bo... Me të pasifiku që të vëgatën e lindjes, u bo film palidhje për një vargë arsyesh. E para, unë nuk jom numri viteve të mija njetë, po jom masa performancës. Edhe për kitë punën që kom bonë ministri, unë jom i gatë shumë e apë logari dhe me marë përgjithsi për veprimit e mija. I kom edhe dy pytje, e të fundit. E dyta, jo që ka do është ta me thonë, duhet me kuptu edhe një trend tjetër në Evropë. Për shambull, Italia, sot ka një minister 32-3 vjeqë, tjashtëm,
a që është një vend me trashëgimi relativisht konservative saj përket moshës udhëhecve. Kështu që trendet në Evropë përgjithësi, në Francë, në Austri, janë kaliderë të ri edhe mosha në vetvete nuk konsiderohet problem. Kështu që kjo nuk është çështje e përmesme hyjë mandej te fakti që ka njerëz që janë në kuvendin e Shqipërisë. Po, të kemi. Aq vite sa un kam jetë nuk e kam propozuar kurrë asnjë, nuk e kam propozuar kurrë asnjë iniciativë në kuvend. Kështu që kjo mosha nuk është faktor deprivus në vetvete. Por Shqipëria e ka një precedent historik se ka pas kryeministër në kohë të luftës me 29 vjet, kështu që nuk kemi të fol për diçka. Po dhe edhe Majko dhe Meta kanë qenë shumë tri pikrishn, në rastin e tyre. Po mandej ki rastin e Gjukanovicit e rajoni ka domethënë precedente të tilla. Gjukanovic është sui generis. Ai ndonjë pjesë por ai është kryeministri më i ri dhe më i vjetër një kushtet. Por çështja është domethënë që mosha është një faktor relativ dhe varet prej rrethonave politike. Nuk është domethënë ka dhënë raportet pa Kosovë Shqipni. Pra Roma në 1999 jemi ka fundi. Fuqizoi. Po. Prezencën e kosovarëve në qeveri, në anën tjetër e vuni toksën në rrugën e Kumbit. Ju kosovarë që jeni çaty, ai keni thonë herë Romës, më thon pse çike kjo toks? Pse çush po don me integru ti Kosovën në Shqipërinë? Duke ja fut një 5 euro anë, 5 euro ne po supozojmë. 10 bien. 10 euro. Si do të bëhet punë këtë dikat tjetër? Veç një moment se e kam shumë transishme një dokument teknik me diskutu bashkë me juve. Okay. Po nuk jam ka e gjej për momentin, edhe nëse ka mundësi me vazhdu diskutimin. Pikërisht me toksën. Sepse është sa i boni kjo toks që është që bolli boni prej që ordra ma krymi. A më është interesant në fakt që sarë që përna bjenë përna kujtojtë kjo të rëmë. Jo, në tërëmë, në tërëmë për një punë. Sa e shka i të rëmë, pa atje është një mundësi e mirë me kritiku rëmë. Jo, do është me kritiku Berishën për toks. Do është me kritiku Berishën për toks. Se përmeni për herë parë me amë. Si pas një dokumentit, do me thonë teknik, zyrtar të Ministrisë për Kacë që kam, e para, do me thonë, na duhet me pas për edhe jemi, është e nevojshme që na duhet mi evitu edhe pengesat që egzistojnë mes dy veneve në fushën e ekonomisë, sepse duhet me shku gradualisht ka krijimi i tregut për bashkë. Kështu që kjo është një diçka që është një punë që na pret për para, por vendosja e taksës rrugës nuk mundet mu konceptu si kur ndarja e kombit, edhe një shpjegim teknik që ka është taksa edhe pse ka ardhë. Po i referuna materialit, sepse është e nevojshme. Për ndërtimin e autostradës, do më thonë, janë shpenzu rrëth 1.3 miliard dolar, edhe rruga ka mbete pa përfundume. Okej? Pret, kontrata e koncesionit ka qenë me afat 30 vjeqar, edhe si pas kontratës, koncesionari pritet mi investu, obligohet mi investu, 262 milion euro gjatë jetës e kontratës. Pse? Koncesionari në këtë rast që fëtë kastrati. Pret, si pas kontratës, në nuk s'flas me emra, është shumë mirë më folon. Sipas kontratës në 4 vitet e para do të investohen rreth 45 milion dollar, ku përfshihet rrethimi, ndriçimi i kryqëzimeve ekzistuese, ura e re mbi dren, ndërtimi i 7 kryqëzimeve, masa korrigjuese në urat ekzistuese, ndërtimi mbi kalimit përkombësorët dhe qendra e kontrollit të sinjalistikës, edhe rehabilitimi në autostradë dhe tunel. Tash. Po. Pse po e thëmë këtë? Asë një për këtë në skandohë dhe matutje. Qka është shumë e rëndësishme, po tash këshëren. Në vitin 2011. Nuk ka qenë pësë janë pushtet fare. U miratu vendimi këshillit ministrave me numrin 874 për përcaktimin e autoritetit kontraktues për dhënjën me koncesion të shërbimit të mirë mbajtjes, rehabilitimit dhe operimit autostradës Miljot Marin. Por, tash, tre skenarion paraqit në atë kohë për diskutim. I pari ka qenë, dhe më thonë, tarifa e kalimit me shku prej 5 euro e 30 cent e deri në 5 euro e 9 cent, pa të vëshë për makinë. Skenari dytë ka qenë 4 euro dherin 4.5 pa të vëshë për makinë, por kontrata reduktohet pothuajse vetëm në mirëmbajtje. Në skenarin e parë, investimet kapitali i kishë marë koncesionari, mes tjerave, se tash nuk pengarkoj emisionin me gjitha elementet. Edhe skenari tretë ka qenë me bo tarifën e kalimit, 8 dherin 9 euro, pa të vëshë për makinë,
për investimet kapitale që merë përsi për koncesionarë. Po përse që këtu nuk e njëtësu asë njën agent? Jo, këto kanë qenë, po flasim për... Po dhe në 2011, Berisha ka morë shpjegim për ta. Ne e kemi interesu Berisha. Berisha tha ma kanë pru, edhe në këmë thonë s'ka shansa me butox. Mirë po që ku e kena problemin të ashte... Për me shku, do me thonë, deri në... Shumë interesant, kur dani me gjithë në justifikim e situatë dhe Berishën. Po flasë për dhona konkrete. Marveshja që e kemi bua na, është 5 euro për makinë, përfshirë të vëshën, okej, ndryshe prej, do me thonë, qmimeve që kena të. Por, pse është kjo e rëndësishme? Mu në mvizu. Që këj projekt, për kunder faktit që qytetarëve shqiptarë, ndërtimi rrugës kombit, ju ka kushtu 1.3 miliard dolar, dhe me thonë, kam betë pa u përfundu edhe 25.6 kilometra dublim rrugë, kërsi shtes, edhe 61 kilometra të pambrojtura për ura dhe të pa përfundu me sinjalistika se. Asë një kilometra, prejtë që ka orë, nëse kjo është teme kontratës, tash, parat e taksës, sepse është një argument tjetër që e përdor edhe opozita atje, është që edhe kritik të këti projekti, është që shqiptarët paguajnë në qëfar do rrethone taksën e qarkullimit, edhe pse duhet me pagu taksë shtesë. Okej, taksa e qarkullimit nuk më rrinë mi pagu, do me thonë, borgjet e qeverisë aktuale, që i ka trashëgupi qeverisë para prake, do me thonë, as pak, përshkak se me taksë qarkullimit, aktualisht, 37% e taksës qarkullimit shkon për me pagu veç borgjin e rrugës kombit, e jo për borgje tjera në përgjithsi. 37% parat marra bërgj për rrugën e kombit, e cila nuk kam baruar ende. Tash, problemi është që në periudhën 2014-2017 janë hargju 1.73 miliard dolar për të ndërtuar edhe mirë bajtur rrugën Shqiprin përgjithsi, edhe taksa e qarkullimit kam bledhur këto vite, që kam bledhë këto vite është veç 540 milion euro. Diferenca, do me thonë, ku gjinat? Vishpak, sa kushtojnë mirë mbajtja rrugve? Qeveria ka qenë e detyrume me mbulu këtë diferencë, okay, për mirë mbajt rrugë në tërsi edhe me vazhdu procesin e përfundimit të rrugët 2014-2017. Okay. Për ndërtuar dhe mirë bajtur rrugë tjera infrastrukturore në Shqipëri. Do me thonë, kemi qenë dhe ka qenë në detyru, me vesh një sekund, për nëmbyllë edhe projektin e pa përfundum, edhe, do me thonë, për mi adresu borgjet e trashigume të qeverisë. Do me thonë, ajo rrugë duhet mi nxerë shpenzimet e veta në shkollën e nevojshme. Kështu që, ekziston që ky problem real për rrugë. Njerëz anë janë të lumtur para para trahut, ku duhet më bo pagesa, subjektivisht mujnë mësme qenë të ljumëtur, për objektivisht qitojën rëthona. A nuk duket pak diskriminuse gen, që banorët e kuksit me pagu tjetër tarif për banorëve të Kosovës? Pret, veç është edhe një fakt tjetër, që ka ju thu njerëzve të Tiranës, që vinë në Prishtinë dhe që duhet me pagu të njëtën tarif. Si më thonë, raporti i Levizjeve është dramatikisht negativ me Tiranë. Por të këptën të më thonë, që kjo ideje të taksës... Unë e qëto vjeti këmë po, po që ti të pra autostradat dërshme, kërkën se këmë po që të për lokale që kaqë, për ju që përvinë e që kaqë. Taksë për rrugës kombit, sëpse kjo këtë dokument teknikë dhe për që ato doshta me ledzu, kjo ka qenë e para pome prej idejimit. Ata kanë mujtë me refuzu... Po Berisha ka refuzu. Mirë, kanë mujtë me thonë... Kanë mujtë me thonë, na perefuzojmë se zdojmë me pagu, por kjo nuk do me thonë që një e adreson problemin e borgjeve, ka mirën paret për mi pagu borgjet e trashigume një, me qka përfundon rruga, edhe që zhvillon, po së në kam ledhën për Kosovarë, po në kam ledhën për Shqiptarëve në tërsi, edhe diçka tjetër. Kërësit për ju mirën shumë apa. Vesh një sekund, vesh një moment. Që dhe ashtu e në diskriminu ma ta që s'kan asë një vit tjetër për me kalu, nëse zdojnë me hynë autostradës. Okej, që unë thash rëthona cilat e kam bëtë detyrushëm edhe që nuk është politike qeveris, po është zgjatim i vetë projektit kur ka fillu rruga e kombit, u kone para pa me pifilimit, dikush mundët me thonë unë se pagu i edhe zdu me bo, po kjo, se edhe borgjet nuk i kam pagu e ja kanë lënë tjetër ku i mu pagu, veç borgjet sa ma shumë të rinë, qa që ma shumë rritën, kështu që këto proceset duhet mu menagju racionalisht. Qështja është që ku do në botë,
ka bariera në për autostrada, po ato nuk shpërfaqin dallime asë në këmbë, asë nuk jonë penalizime politike. Është e rëndësishme me menu për të i taksës e në shërbim bashkimit shqiptarë më shumë. Nëse banori kukësit të pagun ma pak se sa unë e për taksën, duke di që unë e përshkej me familje, po shpenzojnë djetit Shqipëri, zyrtarisht rrugës me detyrë zyrtare e paguita taksën në rrugën e kombit për me ardhën këtë intervistë. Edhe nuk unë i vaj ofendum, sepse kuptoj racionalisht procesin. Po përse që e din që ndoshta është 90% raporti i qarkullimit mes... Apo kupton që me këtë taks u bo ma e mira e mundshme në kuadër të detyrimeve rrëtarore. Ja, pikrisht e kena zvoglu. Shqipëria nuk arriti me hap negociatat, nuk u hapi negociatat për integrim bashkimin Europian. Shumë kush foli për përgjithësi që duhet me dhënë edhe ju dhe zoti Roma. Kryeministri Zaev i Macedonisë e qoj vendin e vetë në zjedhe, pra pritë të mbojnë zjedhe të atjeti ku në pranverë në hershme të vitit tashëm. A ndini përgjegjës ju dhe zoti Roma për ato që farëndodhi? Pra, sa minuta kom ko për përgjigje? E, shumë mirë. Jo, është e para, po mundona me qenë sa ma koncizë. Qërë, Shqipëria i ka marrë dy rekomandime pozitive për hapjen negociatave. Me proceset ma kërkuset mundshme realisht në Ballkan Perëndimor, jo që po ankohëm si shqiptar, po në vitin 2019 ka ndryshu metodologjia komisionit edhe u konë vendim, dhe me thonë që procesi mu bo ma rigoroz në kuptimin e reformës në drejtësi, sektorit gjyqësorit në përgjithësi, sundimit ligjit, sigurisë edhe drejtave themelore. Si rrjedhoj, Shqipnia ka qenë detyrume me fillu procesin e vetingut hala pa i hap negociatat. E vendet tjera, kapitullin 24-23, i kanë hapë në fund bisedimeve. Kështu që për kunder faktit që procesi për Shqiprin ka qenë te për kërkus, Shqipria dyheri ka marrë dy rekomandime pozitive. Për kunder përpjekjes të krejt vendeve antare, për me bindë Francën në veçanti, që ka ardhë koha për një vendim për zgjerimin në Ballkanin Perëndimor, Këshilli Evropian nuk e ka siguru konsenzusin në nevojshëm për fillimin e bisedimeve për antarësim. Por, mungesa e konsenzusit, mungesa e konsenzusit për hapjet negociatave, nuk ka qenë edhe munges e konsenzusit për faktin që edhe Shqipëria edhe Macedonia e Veriut i kam përmbushur të gjitha kushtet e nevojshme për qeljen e bisedimeve. Shqipëria edhe Macedonia e Veriut nuk u trajtun në ndaraze për dy arsye. E para, sepse të dy ati kanë plotësuar kushtet, e dyta, sepse vendimi nuk u lidh fare me to, sepse është problem realisht ma te për i Bashkimit Evropian, specifikisht i një shteti në raport me politikat e zgjerimit Bashkimit Evropian, sepse ekzistojnë dy parime që po i shtynë për para presidenti i Francës, e para që duhet ndryshohet prap metodologjia e negocimit para se të ketë vendim për qeljen e negociatave, dhe e dyta që duhet ketë një fillim të reformës në BE para se të ketë zgjerim të mundshëm të saj. Pse po them këtë? Sepse kjo është e rëndësishme për me kuptu kontekstin më të përgjithshëm, por kushtet që i kemi pas na edhe që i ka pas Maqedonia e Veriut dallojnë substancialisht. Për shembull, fokusi i Maqedonisë Veriut ka qenë një adresimi i prioriteteve urgjente që i kanë pas rezultat marrëveshjes 2015-s, edhe e dyta ka qenë ndryshimi i emrit, edhe që ka shkuar referendum, edhe qytetarët e Maqedonisë në referendum kanë votu që në këmbim të agjendës evropiane edhe perspektivës euroatlantike e ndryshojnë edhe emrin e shtetit. Kjo është e para, që dëmë thonë niveli, a ndërka shpi 2018-ës, ne e kemi bëtë qartë që kjo është një proces që në varët prej dy fushave. Nga njëra anë, procesi i përmbushjes së kushteve nga ana e Shqipërisë dhe dinamika reformave në Shqipëri, dy, reformat të BE, kështu që nuk ka pas një garantë që negociatat do të qelen detyrimisht, ndërka shë Maqedonia e ka qenë elementi kryesorit gjitha proceseve politike. Dy, e që është një faktor të për me rëndësi, saj përket marrës përgjegjësive, është një faktor strukturor që na nuk mujna me më husët. Shqipëria e ka një prej kushteve të Bundestagut për me marrë konferencën e parë ndërqeveritare, adresimin e reformës elektorale. Shqipëria nuk mund me pasë zgjedhje pa reformë elektorale. Kjo është esenciale, sepse me përvojën e fundit që kemi pasë dhe me zgjedhjet e 30 qershorit, është krejtësisht e qartë që ka ardhë koha për restaurim të pak thyshëm
të besueshmërisë në procesin elektoral dhe për këto Shqipëria duhet me kalu në reformën elektorale. E dyta, ne jemi me një situatë për shkak të reformës në drejtësi, si rezultatit cilës, deri në momentin kërë publiku raporti i progresit, 88 gjyqtarë dhe prokurorë kanë qenë të largun për sistemi drejtësisë, na nuk kemi as gjykatë funksionale kushtetuese. Edhe në këto rrethana, edhe për shkaqe strukturore, edhe sikur kishim pas përgjegjësi, sikur Maqedonia e Veriut, në rastin e Shqipërisë, kishme qenë e pamundun, edhe Maqedonia e Veriut, pikërisht për shkak faktorëve strukturor, nuk i mojti zgjedhjet nëntor as dhjetor. I shtyjti për mos me bo kompromis me antarësimin në NATO që e ka në horizont në fillim viti tjetër. A shë karrierën tuaj politike Shqipëni, apo me qenë se je i Prishtinës, je i lindëm, i rritëm këtu, më ndonë me pos edhe këtu karrierë politike, apo gjithë shka... është interesant, në fillim kërëm shku të kryeministri Rama, u koni intrigë, bile ka qarkullu dhe në media, që po shkoj atje për me rritë vlerën për më këthy këtu. Paka shumë e në më kuptu kjo dhe komunikatave të vendurës. Kuru buna zavendës minister, qarkulloj diçka tjetër që po pregadit na për më këthy kandidat për kryetartë komunës Prishtinës dhe kjo konë media. Ka qarkullu një lajmë tjetër që po pregadit na për me hopë pësën në Kosovë. Realisht, unë i takoj qeverisë kryeministrit Rama, edhe punoj atje, edhe fokusi janë politikë është ekskluzivisht në Shqipëri. Për momentin, në rrasë se Kosova dhe Shqipëria një dit, do t'jenë t'hapuna njëna tjetër, se do t'shkohet ka integrimi i maj madhë, është qështje tjerë që hapën edhe spektret e ndryshme politike, po sot për sot nuk është që kom një ambicje për i këthemë në Kosovë. A jemi përbashkim këmëtarë? Une jam për maksimalizimin e bashkëpunimit Kosovë-Shqipëri, duke mos i neglizhu të arriturat deri tash, jam i vedeshëm edhe për një fakt tjetër, që progresi deri tashëm është i pamjaftushëm, e është tepër e rëndësishme që Kosova edhe Shqipëria, jove që ndërtojnë një qëndrim përbashkë politik, e një agjendë të përbashkë institucionale, po edhe vazhdojnë fuqizimin e... Vazhdojnë fuqizimin e erolit shqiptar me rajon. Trajtimi i pasaportave diplomatike, tabelave diplomatike, që kryesisht ka qenë shërbime që ju ka nëfru, hajtë të quaj me eufemizëm biznismenve, po që realisht ata veç me biznis nuk kanë lidhje, po të vështirë me trajtu këtë qështje. Po, nuk u konë ase letë, po ka qenë pjesë e një agjende matë madhe, është realisht pjesë e një projekti që konë për një reformim administrativë e organizativë të diplomacisë shqiptare, për shkak se, maspari, kjo nuk është që po mirë në veç me qështje administrative, për shkak se administratën diplomaci është të lëpsore dhe për cilësin e përfacimit jashtë të vendit, do me thonë ka rol politik, nuk është tjeshtë, problem organizativ për kundër çështjeve politike, mënyra që funksionon organizimi i diplomacisë është me efekte të patjetërsueshme politike. Pse po e përmendi këto? Sepse janë realisht tri qëllime i kompas kryesore, e lidhë tash edhe me këto të konsulëve të nderit, e të pasaportave edhe heqjes targave, kështu me radhë, për shkak se elementi i parë, që ka qenë nevojshme, ka qenë forcimi i sistemit të diplomatëve të karierës dhe minimizimi i numrit të emrumve politikë, pra ndaj kanë ekzistu edhe disa lirime nga detyra. E dyta, ekziston një nevoj për renovim të gjeneratave në diplomacinë shqiptare, konkursi edhe është duke vazhdu tash për dhe diplomatri, kom emru student tjerë ekselent, ideja është për me pru kuadër të ri e energji të reja në diplomacinë shqiptare, tre është zgjerimi i rjetit të diplomacisë shqiptare në përgjithsi, kemë marrë vendim për me hapë për shambull ambasadën në Kambera, tash e kemi hapë misionin e posaçëm në Kiev, në Ukrajinë, kemi marrë vendimin, ta shpritët operacionalizimi, po është shumë i rëndësishëm në kontekst të angazhimeve të SBE-s që Shqipëria do t'i ketë vitin ardhshëm, pra ekziston edhe një prirje zgjerimit rjetit. E në vazhd, këtë në përpjekjeve për një reformë organizative e administrative të diplomacisë shqiptare, e cila nuk po shkon qatë shpejt sa unë kom dëshirë, por po shkon në përputhje me mundësit që kam, jo veç unë po dhe ekipi, është që natyrisht, që për disa, unë është të sqaroj se shpesheru konsideru edhe që kom pas sjellje fyse në raport me konsulit e nderit e kështu me radhë. Disa prej konsulit e nderit i kom shkarku ekskluzivisht mi rekomandime të institucioneve të sigurisë. Për shkak se
nuk kanë qenë në nivelin e nderit. Jo, vetëm nivelin e nderit, po të serioze me drejtsinë. Pikrisht. Edhe të me drejtsinë ose me aktivitete të tjera, edhe nëse nuk ka pasur vendime të formave të prera për ta, ka pas indicie të tjera, nuk e, domethënë nuk e kanë përfaqësuar nderin e Shqipërisë. Ai vendim është marr. Pasaporta diplomatike ka qenë kriteri, ka qenë absurd, se si është rregulluar në Shqipëri, kanë qenë gati 3000 pasaporta diplomatike, rreth 3000 pasaporta të shërbimit. Personalisht pas çudit kur i paraqitet se secili gazetar i Shqipërisë ka pasur edhe pasaporta diplomatike. Nuk do t'i kenë shumë shpejt, për shkak se tash është kufini ligjor që po përmbushet edhe ato dalin jashtë funksionit, edhe natyrisht targat diplomatike janë koni problem shumë më i madh se sa që u dokën publik, sepse ato kanë gzu, ato makina kanë gzu imunitet, kanë pas lëvizje të papengueshme në kufi. E në ato lëvizjet pa pengume në kufi, shumë prej tyre edhe kanë zhvillu aktivitete të caktuara, por për me qenë korrekt, me tjertë nuk është që ka qenë kjo për kejtë konsulit e nderit, realisht, në krejtë botën edhe në praktikat ma të avancume ndërkomtare që i kënë konsultu, jo, nuk ka targa diplomatike për konsulit e nderit, po ka targa HCC ose HC që janë për konsulin deri, po jo trup diplomatike. Do me thonë edhe në Shqipëri, tash do trajtohen njejt, pa pas privilegje diplomatike, si kur trupat e regullta diplomatike, edhe kështo e bën jenë modelet ma të avancume në ndërkomtare që i kom konsultu. Këm përshtypje që këto që targa diplomatike i kanë marrë mos pëpit në kolonën, në kufi. Problemi ma i vogël është prit janë kufi, sepse kanë qenë aset pak ma i madhë se so kursimi i kohës në kufi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shikues në rumë, zhvillum një intervjist gjatë me zotin Gent Cakaj, ministrën dhe tyrë për Evropë dhe punëve të jashtë me i Republikës Shqipërisë. Këtë emision mund të shihni plot edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, po ashtu edhe në Gjirafa Video. Bashkë shihemi të hanën, natën e mirë.